Mirëmëngjes nderuar miq, mirë se vini në Dita Jonë, mirë se vini në A2 CNN, një tjetër takim së bashku nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta për të qëndruar me mua Aldona Mingën dhe me mua Blendi Salej. Sot është e premte, data është 1 mars. Mirë se keni ardhur në program zë zotrinj. Ndërsa bëheni gati, në mëngjesin tuaj ne do t'ju informojmë dhe këto janë disa prej temave kryesore që do të cekim sot në Dita Jonë. Me gazetarin Rozal Babejdo do të hedhim një vështrim në ngjarjet më të spikatura gjatë kësaj jave në arenën ndërkombëtare. Samiti në Hanoi, dy liderëve Trump dhe Kim Jong-un, i cili u mbyll pa marrëveshje pavarësisht pritshmërive. Gjithashtu rikthimi i konfliktit shumëvjeçar midis Pakistanit dhe Indisë në rajonin e Kashmirit, si dhe të rejat më të fundit që vijnë nga Brexit. Këto do të jenë disa nga temat që do të trajtojmë në rubrikën Bota në një javë. Java që polën pas ka qenë gjithashtu e mbushur me ngjarje politike këtu në vend, duke filluar me protestat e opozitës, seancat parlamentare të mazhorancës dhe vizitën e delegacionit të Parlamentit Evropian. Këto dhe të tjera do të komentohen nga producenti i A2 CNN, Dorian Kodra, në emisionin ton pak më vonë. Si çdo të premte edhe sot do t'ju këshillojmë një libër për të lexuar në fundjavë. Kemi zgjedhur për ju Krim dhe Ndëshkim, një nga romanet më të njohura të letërsisë botërore dhe sigurisht një nga arritjet më të mëdha të shkrimtarit rus Fjodor Dostojevski. Me kritikun letrar Agim Baçi do të flasim për këtë roman që vjen si botim i shtëpisë botuese Fanoli. Sot. Letërsi serioze. Letërsi serioze, vërtet. Okej, mirë, në fakt le të përmendim pak edhe komunikimin që kemi në Facebook me miqtan. Her pas here ne u kërkojmë mendimin tuaj për tema të ndryshme që trajtojmë këtu në emision, dhe sot duke qenë se është ditë e premte nuk donim t'ju impenjoni me tema të rënda siç kemi bërë her pas here që nga politika. Megjithatë, ka kështu, nuk është pa gjë, domethënë, nuk është pa. Ka çik kjo si term. Çfarë ju revolton më shumë në të përditshmen tuaj? Po, kjo është pikërisht ajo çka duam t'ju pyesim sot, sepse her pas here në të përditshmen ton nuk janë të paktat rastet kur mbase vërtet mund të themi irritohemi, ngrem pak zërin, nuk na pëlqen. Ka gjëra që të bezdisin vazhdimisht, gjëra që njerëzit thonë, për shembull fjalë që njerëzit përdorin ndonjëherë, veprime që ata bëjnë. E vërtet. Gjitha këto mund t'i kategorizojmë si gjëra që ju revoltojnë në të përditshmen tuaj. Do të pyes unë tani se çfarë të revolton ty? Po, mund të më pyesësh, jam gati. Atëherë, unë po të pyes, çfarë të revolton ty në të përditshmen tënde? Më revolton kur një makinë shumë e shtrenjtë ul xhamat dhe hedhin qeset e byrekut dhe shishet e dallës. Në semafor tek stadiumi Dinamo. Ashtu e paske me fakte. Është shumë e shëmtuar. Në fakt edhe unë me makinat e kam. Shumë këto gjëra, për shembull, këto ma heqin fare trurin. Direkt. Edhe unë, sidomos çfarë më irriton mua kur makinat kalojnë tek vijat e bardha, ndërkohë duhet ecin këmbësorët, dhe është këmbësori që pret makinën dhe makina kalon madje me shumë kompozitet të madh. Që duhet të ka ndryshuar, jo pak në Tiranë, është më mirë nga çka qenë tani. Sigurisht. Po ka akoma nga ata që tani bien sy po. Ka edhe këmbësorë të cilët nuk ndalojnë për ty në semafor. Ja pra që ndonë të kuptoj. Okej. Se për mua hajtë, kalon. Ashtu mirë. Më lejo pak tani, ta kalojmë pak të pyetjen e ditës në Zipo Press. Kalojmë në studion e lajmeve, atje kemi Erionin. Erion, mirëmëngjes. Mirëmëngjes të dyve. Mirëmëngjes. Ti besoj po pret që të bëjmë të njëjtën pyetje edhe ty apo jo? Jo, sot nuk kam një përgjigje, çuditërisht. Ideja është çfarë të revolton ty, mund të përgjigjesh tani, mund të përgjigjesh pak më vonë, t'japim 30 minuta kohë. Jo, pa merak. Më revolton shumë muzika e lartë në makina, sidomos ata me makinat e fundit, me xhamat e hapur, edhe me muzikë popullore në maksimum. Tallavaja ke fjalën. Ajo është akoma. Po pra, sepse keni kapur sot. Akoma më e papranueshme. Ne jemi të tre duke u bezdisur nga automjetet, domethënë. Automjetet që hedhin plera, automjetet që nuk ndalojnë për këmbësorë dhe automjetet. Jemi nga ndotja të tre kështu. Ndotja akustike në këtë rast dhe respektimi i rregullave të qarkullimit. Mirë, në rregull. Atëherë Erion, linja për ty, na informosi për herë. Faleminderit. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, ju njoh shkurtimisht me disa prej zhvillimeve kryesore të 24 orëve të fundit. Deputetët e Parlamentit Evropian i dhanë një goditje të fortë Lulzim Bashës dhe Monika Kryemadhit për qëndrimet radikale dhe i kërkuan qeverisë të dialogojë me opozitën. Me shprehje si qeveria tranzitore është e pa kuptim, zgjedhjet ishin të lira, djegja e mandateve është e papranueshme dhe të tjera si këto, eurodeputetët u rreshtuan pas një ekuivok në krah të qeverisë duke shtuar akoma më shumë presionin mbi opozitën. Ata u shprehen kategorikisht kundër një qeverie tranzitore dhe konsiderojnë parlamentin si legjitim. No way. Ne kemi diskutuar këtë ide. Mendimi im është që parlamenti është zgjedhur në mënyrë të ligjshme. Ju keni një qeveri legjitime dhe mendoj që përqendrimi te ideja e një qeverie të përkohshme
do të dëmtonte përqendrimin që duhet të keni për hapjen e negociatave. Në përgjigje të eurodeputetëve dhe duke dashur të shmangë përgjegjësinë e opozitës në rastin e një vendimi negativ për hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, Lulzim Basha tha se rrugën drejt Evropës e pengon krimin dhe korrupsionin dhe shtroi pyetjen nëse do të pranonin për vendet e tyre reciproke këtë që u kërkojnë shqiptarëve të pranojnë në këtë situatë. Mos më kërkoni asgjë që nuk do të pranoni për popujt tuaj. Nuk ka parlament Republika Shqipërisë, ka një bandë e cila është faktuar para syve të shqiptarëve dhe po faktohet para syve të botës. Një në 3 deputet është produkt i bashkëpunimit të Edi Ramës me krimin organizuar. Për të njëjtën çështje ka pasur një reagim nga kryeministri Rama në Twitter. Shefi i qeverisë thotë se nuk është gëzuar për qëndrimin e ashpër në blok të europarlamentarëve kundër arratisë opozitës parlamentare nga fusha e logjikës demokratike, ndërsa zëdhënësja e qeverisë Elisa Spiropali e quajti aktin e opozitës si kamikaz dhe bëri thirrje për reflektim. Gjuna sepse kjo është koha për të qenë bashk kur vjen puna te qëllimi kombëtar i çeljes së negociatave me BE-n dhe jo rasti për të bërë kamikazin që të hidhet në erë procesi i negociatave. Dalemi tek të tjera zhvillime, shtrenjtohen bisedat e telefonisë celulare. 3 kompanitë e telekomunikacionit në vend kanë rritur brenda një muaj njëkohësisht me 50 lek paketa ditore dhe me 200 lek ato javore. Një sjellje e tillë në të kaluarën është gjobitur nga autoriteti i konkurrencës me argumentin se është në dëm të konsumatorëve. Shtrenjtimi ka ndodhur në harkun e 5 javëve, nisur nga Vodafone në fund të janarit, ndjekur nga Alp Telekom në mes të muajit shkurt dhe në fund nga Telekom me një rritje për paketat javore dhe ato mujore. Vijon presioni i Shteteve të Bashkuara ndaj Kosovës për pezullimin e taksës së vendosur ndaj mallrave serbe. Për këtë drejtori për çështjet europiane në Këshillin e Sigurisë Kombëtare Amerikane John Erath dhe drejtori për Ballkanin i këtij institucioni Brett Berkeley zhvilluan takime me të gjithë spektrin politik të Prishtinës. Porosia e tyre ishte e qartë, pezulloni taksën. Pas takimit, presidenti Hashim Thaçi bëri një njoftim të rëndësishëm ku tha se grupi negociator është gati për një hap të tillë, lajm që u përgënjeshtrua menjëherë nga Shpend Ahmeti. Ndërkohë kryeministri Haradinaj vazhdon të mbështesë taksën 100% kundër Serbisë. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Faleminderit për vëmendje. Faleminderit Erion për gjithë informacionin që solle. Zonë zotrinj, jeni duke ndjekur Dita Jonë në ekranin e A2 CNN. Në këtë moment ne do të shkojmë të marrim vesh më shumë se si do të jetë moti për ditën e sotme. Një tjetër mëngjes ka nisur dhe ka qenë i kthjellët siç mund ta shihni të paktën në kryeqytet. Por Tanja Porja do të na informojë se si do të jetë moti sot në krejt territorin e vendit dhe Kosovën e Maqedonisë së Veriut. Tanja, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Alona, mirëmëngjes Blendi. Në fakt sot mirë, si juve. Në fakt, duke qenë se është dhe fundjava, do të i kemi lënë motit minutash diçka më lart. Sot vijojnë kthjellimet në të gjithë territorin. Në fakt ka vranësira deri nga ora 10-11 e paradites vetëm në veri perëndim dhe në zonat veriore, pjesa tjetër dominohet kryesisht nga moti i kthjellët. Temperaturat kanë patur një rritje të lehtë në orët e mëngjesit, rritja vijon edhe sot në mesditë, pritet maksimumi sot 18-19 gradë Celsius në ulëtërçen perëndimore, ngjitet deri në 10-11 gradë Celsius maksimumi në zonat malore, ndërkohë në ndonjë zonë të veçantë në jugperëndim presim dhe 20 gradë Celsius. Ndërsa fundjava, pra sonte pas mesnatës, bën më të dukshme vranësirat në të gjithë territorin shqiptar, vijojnë edhe gjatë ditës së nesërme, megjithatë mundësia për shira është thuajse zero edhe në zonat malore, nuk bëhet fjalë për rreshje në zonat e ulta dhe bregdetare, duke përfshirë kryeqytetin Tiranën. Rrezikon vetëm zona shumë të izoluara nga rreshje e shiu. Në verlindje dhe në juglindje janë vetëm minuta me rreshje të pakta. Pashtu dita e diel vijon kryesisht me kthjellime, vranësirat janë më të dukshme në zonat lindore. Temperaturat thamë për sot janë rritur, vijon me rritje dhe mëngjesi i ditës së shtunë, ndërkohë ka një rënjë të lehtë gjatë mesditës së të shtunës. Kjo për shkak të prezencës së shpeshtë të vranësirave, po në të njëjtat kushte ndodhet edhe dita e diel. Megjithatë pritet që sot por edhe në fundjavë maksimumi në rang territorit të shkojë mbi 19 gradë, pra rreth 20 gradë Celsius. Ku mund të arrijë 20 gradë? Kjo është interesant. 20 gradë Celsius është. Po patjetër, dihet që zona më të nxehta në territorin shqiptar janë në veri perëndim, pra mund të arrihen në Shkodër, mund të arrihen në Fier, mund të arrihen edhe në Saran. Nuk po themi në Gjirokastër sepse është ende në ndikimin e masave ajrore juglindore, pra ndikon ende mund të jeni fundjavë shumë në Shkodër, po patjetër.
përveç mëngjesit të sotëm që ka vranësia më të dukshme. Me gjithë të detaj do themi dhe në hyrjen tonë të tretë me shikuesit e A2-sine. Për t'i paraprirë edhe fundjavës natyrisht. Mirë Tanja, faleminderit. Faleminderit shumë. Okej, në rregull, mirë. Tani është momenti të hedhim një vështrim tek trafiku në Mosgaboj për të parë se si paraqitet atje në Tiranë, në kryeqytet natyrisht lëvizja e makinave, nëse ka filluar apo jo të zgjohet kryeqyteti, me sa duket. Ne mbajmë shumë shkurt sepse nuk ka shumë për treguar në këtë momente, ka vonesa të pakta zonë zotrin në zonën e rrugës së Dibrës kur ajo vjen pranë Nëntkaçeve, është zona atje ku ka qarkullim të shtuar rreth sheshit Skënderbej, pak ngadalësim gjithashtu mund gjeni tek spitali qendror në Tiranë, pra qendra spitalore universitare Nën Tereza dhe unaza e re, pra shkuarja drejt rreth rrotullimit të Shqiponjës, është pagas me vonesë, po jo tepër. Kështu që në këto momente mund ta themi se në Tiranë qarkullohet relativisht lirshëm, kështu që shkoa për të dalë. Tani mund të ishte mirë. Po. Tani mund të lëvizet mirë, edhe pse është herët akoma në ora 7-10 minuta, por që gjithsesi mund të lëvizet sepse është ende le të themi trafik i lirshëm. Okej, në rregull, mirë. Shkojmë tani sërish në studion e lajmeve, kemi atje Kristin, i cili na jep informacionet e para të kësaj dite për sa takon sportit. E kemi në linjë besoj, lidhemi me të tani. Krist? Lidhemi me, po, e kemi Kristin më në fund. Nuk mund të mungonte. Se të fillosh dhe të na japësh informacionet e sportit, a mund të bëj ty pyetjen që i kemi hedhur teleshikuesve. Sot kemi hedhur një pyetje Kristin me atë rast edhe kujtoj edhe teleshikuesit tanë në Facebook se çfarë është ajo gjë që i irriton më shumë në të përditshmën e tyre, çfarë të nevrikos më tepër kur del nga shtëpia apo që të shqetëson, çfarë ta hesh trurin. Vonesat, interesante edhe kjo. Ti je i përpikt kështu në orare? Përpiqem. Përpiqet në maksimum, po. Është shumë i përpik në fakt të Kristi, është shumë e vërtetë. Ne konfirmojmë këtë gjë. Mirë Krista, atëherë linja për ty. Kemi lajme të gëzueshme dhe të hidhura sa i përket kuqezimve tanë në arenën ndërkombëtare. Faktikisht nuk ndalen sukseset për Sokol Cikaleshin që së bashku me skuadrën e tij Akhisa Spor ja doli të kualifikohet në gjysmëfinalet e Kupës së Turqisë. Ata mundën sërish rivalët e Kasim Pasha, këtë herë me rezultatin 2-1. Sulmuesi nga Kavaja ishte protagonist në duelin e parë, ati ku arriti të shënoj 2 gola mjaft të rëndësishëm. Në duelin e kthimit Cikaleshi u aktivizuar për 63 minuta, ndërsa tani syt janë nga gjysmëfinalja ndaj Umran e Sporit, që militon në kategorinë e dytë. Ndryshe nga Sokol Cikaleshi, Armando Sadiku nuk ka mundur të gëzojë teksa Lugano është eliminuar nga Kupa e Zvicrës në çerek finale. Skuadra e bomberit Kuqezi u mund 3-2 nga Thun, duke i dhënë fund aventurës në kupë. Ndryshe nga kampionatet e tjera, në Zvicër ndeshjet zhvillohen me eliminim direkt dhe jo me 2 takime. Sadiku ishte titullar për gjatë 90 minutave në humbjen e Loganos. Ndërkohë Valencia i bashkohet Barcelonës në finalen e Kupës së Mbretit në Spanjë. Skuadra e trajnerit Marcelinho ja doli të mposhtë Real Betis që humbi mundësinë e artë për të luajtur finalen në shtëpinë e saj. Pas barazimit 2-2 në ndeshjen e parë, Valencia triumfoi me rezultatin minimal 1-0 në shtëpi. Ishte Rodrigo ai që i dhuroi të tijve biletën e finales me golin në minutën e 56. Finalja e Kupës së Mbretit mes Barcelonës dhe Valencias do të luhet në stadiumin Benito Villamarin në datën 25 maj. Këto ishin informacionet e para sportive për ditën e sotme. Faleminderit. Okej, tani do të shikojmë se çfarë ka ndodhur zonën zotrin në datën 1 mars, ndër shekuj e vite. Këto janë disa prej ngjarjeve më të rëndësishme, po e thuaj, të kësaj date, kështu që jemi te kjo datë në histori. 1565, portugezët themelojnë Rio de Janeiron. Sot, Rio është njëri ndër qytetet më të mëdha të kontinentit, me miliona banor dhe i vizituar çdo ditë nga miliona të tjerë. 1780, Pensilvania bëhet shteti i parë amerikan që heq skllavërinë, vetëm për ata zezak që do të lindnin pas kësaj date. 1872, u themelua Parku Nacional Yellowstone në Shtetet e Bashkuara, i pari park nacional në botë. Edhe sot, Yellowstone mbetet njëri ndër më të bukurit. 1941, trupat gjermane pushtojnë Bullgarinë, po atë ditë Bullgaria bashkohet me fuqitë e boshtit, Gjermani, Itali, Japoni dhe u shpall lufta e leatëve. 1941, Himmler, shefi i policisë SS
inspekton kampin e përqendrimit të Auschwitzit. Himmler ishte përgjegjës për të ashtu quajturën zgjidhje përfundimtare, plan nazist për të vrarë çifutët e Evropës. 1945, presidenti amerikan Roosevelt njofton suksesin e konferencës së Jaltës me udhëheqësin sovjetik Stalin dhe kryeministrin britanik Churchill. 1946, qeveria britanike merr kontrollin e bankës së Anglisë, bankë private që nga krijimi i saj në vitin 1694 nga skocezi William Paterson. 1953, Josef Stalin pëson një goditje në tru dhe bie në koma. Ai vdes 4 ditë më vonë. Njëri prej diktatorëve më të fuqishëm dhe vdekjeprurës në histori, Stalini ishte sondimtari i Bashkimit Sovjetik për një çerek shekulli. Regjimi i tij i terrorit shkaktoi vdekjen dhe vuajtjen e 10 miliona njerëzve, por ai gjithashtu drejtoi ushtrinë sovjetike që luajti rol kyç në mposhtjen e nazizmit. 1954, 4 nacionalistë portorikan hapin zjarr në Kongresin Amerikan duke plagosur 4 anëtar të dhomës së përfaqësuesve. 1961, presidenti Kennedy nënshkruan urdhrin ekzekutiv për krijimin e Korpusit Vullnetar të Paqes. Të nesërmen, presidenti e shpalli vendimin në televizion dhe më 21 shtator të vitit 61, Kongresi e miraton aktin e Korpusit të Paqes për të nxitur paqen dhe miqësinë mes vendeve dhe popujve. Midis viteve 61-2013, mbi 210.000 amerikan ju bashkuan Korpusit të Paqes dhe shërbyen në 139 vende. 1978, arkivoli me trupin e Charlie Chaplin vidhet nga një varrez në fshatin zviceran të Coursier-sur-Vevey në kodrat mbi liçenin e Gjenevës. Pas një hetimi 5 javor, policia zviceriane arrestoi 2 mekanik automjetesh nga Polonia dhe Bullgaria, 2 refugjat politik që e kishin rivarosur trupin në një fush rreth 2 kilometra nga shtëpia e familjes Chaplin në Coursier. 2002, nisi sulmi i Shteteve të Bashkuara mbi talibanët në Afganistan. Operacioni Anaconda fillon në lindjet e Afganistanit. 1810, lindi Frédéric Chopin, kompozitor polak. 1945, lindi Gjevair Spahiu, shkrimtar shqiptar. 1954, lindi Ron Howard, aktor, regjisor dhe producent filmash amerikan. 1994, lindi Justin Bieber, këngëtar kanadez i zhanrit pop dhe R&B. Jemi sërish së bashku në Dita Jonë në A2CNN, është momenti tani për të erdhur një vështrim se çfarë ka më të rëndësishme dhe interesante në faqen e parë online të shtypit të mediave online. Kështu që ne ju ofrojmë këtë mundësi për të parë dhe pastaj ju për të klikuar dhe për të lexuar më tej shkrimet që ju duken më interesante. Fillojmë si përherë me faqen e parë të a2cnn.com, pra ku mund të gjeni natyrisht gjithçka që ka të bëjë me realitetin shqiptar, por natyrisht edhe me emisionet dhe programet që transmetohen këtu në ekranin ton. Në qendër të vëmendjes është pikërisht një intervistë që është marrë dje nga Endri Gjafo në emisionin I Ftuari. Përballë ka qenë pikërisht zoti Pascal Milo, aksioni i opozitës, ai thot Basha i sponsorizuar nga Berisha. Pra tek I Ftuari Milo, opozita do të tentojë destabilizimin e vendit, s'ka zgjidhje tjetër. Por natyrisht mund të lexoni edhe të tjera lajme interesante, për shembull Basha ndërkombëtarëve nuk do ta pranonit për vendin tuaj. Pra kjo është ka deklaruar menjëherë mbas edhe deklaratave që delegacioni I Parlamentit Evropian ka dhënë, kundër të tjera për bojkotin është shprehur sinjal negativ për Bashkimin Evropian. Tiranë shpërthimi I fuqishëm përballë gjykatës, ndërkohë nëse eci më tej rikthehemi sërish tek intervista me Pascal Milon, ndërkombëtarët ndryshojnë qendrim, mund të ndërmjetësojnë. Gjithashtu nga Kosova, njohja e Kosovës nga Serbia, është shprehur sërish Pascal Milo, varet nga çmimi që do të paguaj. Dhe një tjetër lajm që vjen nga bota, reagimet për samitin Pekini, dialogu të vazhdojë, Seuli ka progres. Pra këto dhe të tjera lajme interesante dhe natyrisht programet të cilat nuk keni patur mundësi dhe kohë të ndiqni, mund të klikoni në faqen a2cnn.com. Por vazhdojmë më tej me një tjetër faqe online.
Okej, kjo është Gazeta Shqiptare, flet përsëri Frankenstein kryemadhit nuk I bëhej shumë vonë. Është një deklaratë që ai ka dhënë pra pas një, po e quajmë një përplasje që ka patur me kryetaren e LSI-s, Monika Kryemadhi. Nesër takohet Rama dhe Basha, ja çfarë pritet që të ndodhë, është një tjetër titull, pra nesër I referohet ditës së sotme dhe gjithashtu veshi xhupin me stemën e Liverpoolit, trajneri status për Ramën. Policia rekruton në radhët e saj 100 forca komando ushtarake. Aksidenti rënd tek Gjiri Lalzit, 1 I vdekur dhe 4 plagosur, e gjithashtu Italia mirëpret 30.850 punëtor, përfitojnë dhe shqiptarët. Këto janë disa prej titujve kryesor tek Gazeta Shqiptare, sot mëngjes ne do të shkojmë tek një tjetër e përtishme për të parë se çfarë ka aty. Po jemi tek Panorama. Pas përjashtimit të Murizit, ish-kryeministri tregon se çdo të ndodh me Rudina Hajdari. Në fakt patëm edhe dje në emision me Gerti Bogdanin e pam pothuajse të qartë që kur e pyetëm se çfarë do të ndodhte me Rudina Hajdari nëse ajo do të refuzonte djegjen e mandatit, ai tha që do të ndiqte injët I standard, pra që nuk kuptoi që mund të përjashtojë. Këtë ka konfirmuar zoti Berisha tani. Me sa duket po. Nuk pranoi të dorëzoj mandatin, Rudina Hajdari denonconte ndërkombëtarët, po më kërcënojnë me përjashtim nga partia. Pra, ja ku vjen dhe reagimi I zonjës Hajdari, eci më poshtë përplasja mes Frankenstein dhe Kryemadhit, Berisha nxjerr një version tjetër, chercher la femme mund t'i ketë prishur punë. Pra, kështu e justifikon Berisha pra pikërisht këtë le themi konflikt në përplasje batutash. Divjak e nitur ngacmohet seksualisht, policia dhunon babain e saj. Gjithashtu eci më tej revolte e stabilishmentit të vjetër, Rama flet për t'i xhidue zgjedhjet, opozita është pranë në sondazhe. Brapa. Është mbrapa, është mbrapa në sondazhe. Po, ecim më poshtë, ftesë në samitin e diasporës, Basha tregon arsyet pse e refuzoi, pasi përzuri 300.000 nga Shqipëria dhe më tej pastaj mund të klikoni për të lexuar se çfarë pasqyrohet në këtë shkrim. Pra këto janë le të themi dhe titujt kryesor të gazetës Panorama. Ecim më tej dhe vijojmë me një tjetër të përditshme. Shkojmë tani tek tema, ish kandidati për deputet I LSI-s pranon mandatin, është pikpyetja Ralph Gjoni, dielli I Tiranës. Po ndriçon, pra Ralph Gjoni njëri ndër njerëzit në listat e LSI-s që vinë më pas dhe nuk ka përfituar mandat, por që do të mund të përfitonte nga një situatë kur mandatet pra dorëzohen dhe pastaj pasohen tek të tjerët në listë. Rudina Hajdari njofton mbështetësit e vet se mund të përjashtohet nga Partia Demokratike. Rasti I Banski, arti I rrugës dhe e drejta e autorit është një tjetër temë tek Gazeta Tema, gjithashtu përplasje me dhunë, Spiropali sherr me Markun, merr ti armët dhe dil ti I pari, I ka thënë prazenja Spiropali, zotit profesor Markut. Rama, intervist për mediat italiane, opozita duhet përballet me zgjedhjet, nuk flas për kundërshtarët në gjuhë të huaj. Shpërthen Kryemadhi, akuza ndërkombëtarët kanë bërë pazare për Shqipërinë. Rama, koka e krimit, kjo I dhemte shumë Frankensteinit, pra tjetër sulm ndaj raporterit për Shqipërinë në Parlamentin Evropian, zotit Frankenstein, pra që me sa duket sipas zonjës Kryemadhi është në tav me qeverinë. Mirë, ecim më tej, këtu jemi me kjo është gazeta Shqiptare.com, po. Shumë mirë. Atëherë edhe këtu Tiranë eksploziv me telekomand pallatit të gjyqtarëve, zbulohet shënjestra. Mbrëmjen e djeshme një shpërthim I telekomanduar me eksploziv ka tronditur zonën e Vasil Shantos, tritoli zhvendosur në pallatin e gjyqtarëve dhe prokurorëve në derën e banesës së Vasillaj Stavrit. Nga shpërthimi nuk raportohen për të lënduar, ndërsa policia ka nisur hetimet për të zbardhur ngjarjen. Gjithashtu, vendin kryesor e zënë edhe zhvillimet politike, Berisha I ke minutat e numëruara, Rama, kriza artificiale s'ka zgjedhje të parakoshme. Pra, shikojmë edhe batutat dhe kundërbatutat, le të themi, për sa I takon politikës dhe situatës në vend. Gjithashtu, nuk po dorëzon mandatin, Hajdari njofton se mund të përjashtohet nga partia që themeloi babai I saj. Pra, me sa duket kjo është edhe ngjarja e momentit për sa I takon dhe zhvillimeve politike, pra për një përjashtim të mundshëm të vajzës saj Zemajdarit, Rudina Hajdarit, pra deputete e Partisë Demokratike, nëse do të ngelet apo jo, do të shikojmë se cili do të jetë dhe vendimi I saj definitiv. Po ndërkohë ecim me një tjetër të përditshme. Interesante. Kemi shtohen ndjeshëm depozitat në valutë gjatë janarit. Depozitat janë shtuar shumë pra në bankat shqiptare gjatë janarit në valutën euro, sidomos. Importi I mjeteve, këtu jemi tek monitor me qira fjala, importi I mjeteve të përdorura do të lejohet euro 4 nga viti 2005 e në vijim. Memorandum bashkëpunimi mes AMës dhe ISHPSH-s
për garantimin e kushteve të punës së gazetarëve. Gjithashtu drejtoria e tatim paguesve të mëdhenj takim informues për paketën fiskale 2019. Kredia për ekonominë rritet në janar, bizneset i kthehen valutës dhe evazionin fiskal. Shqipëria do të nisë shkëmbimin automatik të informacionit. Dhe lojrat e fatit u mbyllën, por kompanitë vijojnë betejat në gjyq dhe shturen financat për të ardhurat në janar ishin 2, presje 4% më të ulta. Këto janë disa prej temave dhe titujve që ju mund të gjeni tek monitor.al sot në mëngjes. Mirë, ecim më tej me një tjetër përditshme dhe shikojmë jemi tek koha.net, pra jemi në Kosovë, deda pas takimit me zyrtarët amerikan, marrëdhëniet po minohen, e minimi është shkatrim. Gjithashtu mund të lexoni Lushaku do që taksën ta heqë qeveria, por ta mbajnë qytetarët. Demi për Haradinajn si mund të kërcënohet me izolim ndërkombëtar dikush që në një botë normale as kryetar Katuntis do zgjidhej. Gjithashtu Osman Nejupi nuk doli në punë të enjten, pra është një tjetër shkrim që vjen në koha.net dhe më poshtë do të shikojmë me simdhëniet e ciklit të ulët nuk të riqen nga kërkesat për ndërimin e koeficientit dhe gjithashtu AKK-ja përgënjeshtron Thacin, shtëpinë e re ende nuk e ka deklaruar si pasuri. Pra këto janë lajmet dhe natyrisht gjithçka që vjen nga realiteti në Kosovë, pra te koha.net. Shkojmë edhe tek faqja e CNN për një moment, shikojmë këtu ku janë në qendër ngjarjet e Hanoit, pra zotëri një shtamiti midis Koreas së Veriut dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, që tregon se si çfarë ka ndodhur brenda thyrjes së zemrës së presidentit në Hanoi, sepse me sa duket CNN i referohet faktit që ndërkohë që ai është në Hanoi, Michael Cohen nga ana tjetër është duke të shmuar në para Kongresit në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ka qenë, si thua, trupin në Hanoi, por mendin e ka patur në Washington. Gjithashtu pse Kina nuk do që të futet në mes të grindjes midis Indisë dhe Pakistanit, e gjithashtu se 27 vjeçari i cili ishte ideatori i një referendumi mbi bazat amerikane në Japoni. Kjo është një përmbledhje e shkurtër e titujve që do të gjeni tek CNN.com. Sot në mëngjes unë doja, nëse mundemi, kam lënë diçka të vogël atje. Isha tek Instagrami i A2 CNN, është në fund fare. Është kjo video, nuk e di nëse e ke parë. Ishte vetëm 2 ditë më parë apo 1 ditë më parë që është postuar. Por era e fortë ka bërë që një avion i British Airways të mos brez dot në aeroportin e Gibraltarit, pasi u lëkund në ajër dhe shikoje se çfarë lëvizje është ai avion. Po imagjinoje të kesh qenë brenda tij ndërsa shkon nga ana në anë, është me të vërtet shumë interesante se si era ka shtyr ashtu, por në fund fare avioni thjesht është larguar për një tjetër destinacion, pasi ka qenë pamundur që të zbresë në atë erë. Në pamje vërtet dramatike. Kjo është nga profili në Instagram i A2 CNN, mund të gjeni dhe ndiqni atje fare lirshëm. Po, dhe atje ka vërtet lajme shumë interesante dhe momente jo vetëm të tilla, por edhe ngjarje nga politika. Video dhe foto, po, që janë vërtet me shumë interes. Mirë, shumë mirë. Tani është momenti të shkëputemi të ndjekim fotot e një dite më parë. Më dhe Instagrami, se kur shkon fotot, po këto janë disa nga fotot e fotoreporterëve ndryshëm nëpër botë, cilat i kemi përmbledhur për ju, për t'ju dhënë një pasqyrë, edhe një imazh vërtet interesant të ngjarjeve nga bota. Mirë, shumë mirë, sepse edhe më pas do të ngelemi tek ngjarjet nga bota, sepse do të kemi Rozalba Bejdon, gazetaren e lajmeve ndërkombëtare këtu në A2 CNN për të parë disa nga lajmet më interesante që vijnë nga arena ndërkombëtare dhe nuk janë pak në fakt. Bota në këtë javë, pra siç do të premte. Mirë, le të shohim këto foto të mrekullueshme dhe më pas rikthehemi sërish së bashku këtu në studio.
Okej, ja ku jemi sërish këtu në A2 CNN, zonë zotrin, ky program është Dita Jonë. Sa mendoj që disa prej fotove interesante që janë të disponueshme pra nga agjenci të ndryshme, kemi bërë një pyetje për ju që mund ta gjeni me qira fjala në faqen e Facebookut të televizionit tonë, është A2 CNN. Në Facebook mund ta gjeni si A2 CNN, por pyetja është çfarë ju revolton më shumë në të përditshmen tuaj? Kemi disa komente, ndërkohë që i japim pastaj pak më vonë Rozalbës kohë ty në studio. Atëherë, komentet janë vërtet interesante, për shumë dikush thot politika me gënjeshtrat e saj, kur dëgjon hajduti të thot kapin hajdutin. Kjo më revolton, thot Gjorgjeta. Ndërkohë Katerina thot, ajo që më revolton është që shkon në punë, të mbarosh detyrat e tuaja dhe në fakt përfundon duke bërë detyrat e të tjerëve. Këtu ka të drejtë. Ai që punon ngarkohet me punë. Dhe Nidela thot, më revolton mos korrektësia. Paramendoni kur përgatiteni seriozisht për një takim, mundoheni të bëni gati gjithçka dhe në momentin e fundit anullohet sepse personi vjen me vonesë. Unë kam një nga Lori që na ka shkruar sot në mëngjes, ka shkruar tani. Lori është një vajzë dhe thotë çfarë revolton atë në përditshmën e vet është kontakti me idiotët. Mirë, shumë mirë. Shumë shkurt edhe të lexoj edhe një tjetër. Se kemi vërtet shumë. Për shembull, Arditi thotë situata, më iriton thotë situata në të cilët ndodhen ky vend, njerëz të acaruar që në mëngjes, me moral të rënë, pa nisur mirë dita. Edhe monotonia në këtë vend si yni, vend që të fut dy fish në depresion. Sa për mëngjesin ne do përpiqemi që të bëjmë më të mirën tonë që të ta nxjerrim nga kjo. Na shikon e Ardit gjithsesi. Okej, juve mund vini komentet tuaja, mirë presim në këto zonë zotrin, pra gjeni faqen e Facebookut të A2 CNN dhe mund ta lini komentin aty, është postimi i fundit që kemi, kështu që është në krye fare. Doja që tani ta kalojmë pak tek ajo që ishte edhe rubrika e kësaj radhe. E vërtet. Çdo të premte. Atëherë kemi bota në një javë dhe do të diskutojmë natyrisht për ato që janë dhe lajmet kryesore që vinë nga arena ndërkombëtare, por përpara se të themi mirëmëngjes Rozalbës dhe përpara se të fillojmë diskutimin ton, le të ndjekim këtë kronik me të cilën ajo na prezanton me këto tema që ja vlen vërtet të komentohen. Ndjekim. Takimi i dytë mes presidentit amerikan Donald Trump dhe liderit të Koresë së Veriut në Hanoi nisi me frymë pozitive, por në fund rezultoi një dështim. Dy liderët e ndërprerën papritur samitin duke anulluar ceremoninë e nënshkrimit të marrëveshjeve. Nuk ka asgjë për të nënshkruar, ishte komenti i presidentit amerikan. Sipas tij, Kim kishte kërkuar heqjen e të gjitha sanksioneve ekonomike, por nuk ishte i gatshëm për denuklearizim të plotë. Vetëm pak javë larg divorcit zyrtar nga Bashkimi Evropian, kryeministria Theresa May ofroi deputetëve mundësinë për të votuar mbi shtyrjen e Brexit. Ajo njoftoi se ligjvënësit do të thonë sërish fjalën e tyre për marrëveshjen e rishikuar me Brukselin në 12 mars. Nëse ajo do të rrëzohet, alternativat që do të parashtrohen për vot do të jenë dy: dalje pa marrëveshje dhe shtyrje të Brexit. Rajoni i Kashmirit rindes tensionet mes Indisë dhe Pakistanit, dy shtetet me kapacitet bërthamor u përplasën ashpër gjatë kësaj jave, ku nuk munguan sulmet ajrore. Situata përshkallëzoi pas vrasjes së 42 ushtarëve indian në Kashmir. India u përgjigj me atë që e quajti aksion parandalues jo ushtarak, ndërsa Islamabadi njoftoi se kishte rrëzuar 2 avion të forcave ajrore indiane. Mirë, pra këto ishin pak a shumë edhe ngjarje që si shikojmë do të lëvizim shumë në përbot me këto tema që sapo pam. Atëherë Rozalba, mirëmëngjes, se nuk u përshëndetëm bashkë. Ta nisim pak me këtë samitin Hanoi të Trump dhe Kim Jong-un. Pra edhe në kronikën që sapo pam ti thua që pritshmërit ishin natyrisht më tepër se ngacëshuarit në fakt në këtë samit. Ishin më tepër vërtet, ndryshe nga samiti i parë, i cili ishte më shumë një takim simbolik mes dy liderëve, vinte në një moment tensionesh kur situata me Shtetet Bashkuara dhe Koresë së Veriut ishte përshkallëzuar ndjeshëm. Donald Trump dhe Kim Jong-un shkëmbenin u përfshin një luftë fjalësh, patën një retorik shumë të ashpër, pati teste bërthamore. Dhe thjesht fakti që dy liderët u takuan dhe shtrënguan duart ishte një arritje shumë e madhe në atë kohë dhe nuk u prit më shumë nga ai samit. Por nga i dyti pritej më shumë, kishte pritshmëri më të larta, angazhimet që u dha në samitin e parë për të reduktuar arsenalin bërthamor, për denuklearizimin, u prit që të ktheheshin në vepër, pra jo vetëm fjalë, të hartojë një strategji e cila do të përcaktonte se si Korea e Veriut do të reduktonte arsenalin bërthamor. Megjithatë, ishte e vështirë, sepse askush nuk e di realisht se çfarë arsenali bërthamor ka Korea e Veriut dhe jo më tepër se si mund ta zgjesojë. Megjithatë, pritet paktën të kishte një angazhim serioz nga Kim Jong-un,
i cili do të përkthehej për të në lehtësim të sanksioneve ekonomike. Kim Jong-un priste gjithashtu, dhe kjo do të ishte një arritje e madhe, që të kishte një deklarat për fundin e luftës në Gadishullin korean. Edhe kjo do të ishte më shumë një deklarat simbolike, do të thoja, sepse fundi i luftës nga Gadishullin korean është shumë i komplikuar, ka procedurat gjata deri në arritjen e fundit, pra real. Megjithatë, Kim do ta shiste këtë si një fitore shumë të madhe në kthimin në vendin e tij, do të ishte lideri i parë koreano-verior, i cili arrinte të bënte një hap para sa i përket fundit luftës në Gadishullin korean, nuk e ka bërë as babai as gjyshi i tij. Megjithatë, asgjë nga këto nuk ndodhi, çuditërisht, sepse samiti u hap me pritshmëri pozitive, pati mesazhe pozitive nga dy liderët, ai sa Donald Trump u kritikua shumë nëpër mediat ndërkombëtare sepse e komplimentoi shumë. Madje këtu do të thoya sepse edhe tek CNN dhe në tërë mediat ndërkombëtare veçohej pikërisht ky moment kur Trump aty në konferencën për shtyp që ishin i bën komplimente në sensin që ekonomia e tij ka arritur vërtet rezultate të konsiderueshme dhe dukeshë që Kim Jong-un ishte lider, kishte qenë një lider i jashtëzakonshëm, një lider i madh dhe Korea e Veriut një vend me potencial, një gjë që nga një president amerikan nuk pritej, është lideri i regjimit më vdekjeprurës në botë, do të thoya. Në fakt, zoti Trumpi kishte bërë edhe një deklarat paraprakisht, e cila thoshte që aq kohë sa ata nuk testojnë, ne jemi të kënaqur. E cila do të ishte më pak se sa është pretenduar deri tani, sepse Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë patur vijën më larg se sa zoti Trump po e tërhiqte në fakt. I uli pritshmëri Donald Trump, i uli që nisjet samiti, duke ditur që vërtet nuk do të kishte, sepse ishte shitur sikur do të kishte një sukses jashtëzakonshëm samiti, megjithatë Donald Trump u kujdes ti ulte pritshmëritë që në fillim, tha do të jemi kënaqur edhe sikur të mos ketë më testime, sepse realisht do të ishte e tepër të pretendojë që Korea e Veriut të heqë dorë nga arsenali bërthamor, mund të ketë fjalë pafund, megjithatë është një garanci për Kim Jong-unin, arsenali bërthamor është një garanci në arenën ndërkombëtare nga e cila nuk do të ishte dorë, që ishte e tepër ta pretendoje. Prandaj Donald Trump i uli pritshmëritë dhe tha që unë e mora premtimin nga Kim Jong-un, ishte kjo e vetmja arritje që i tha Kim Jong-un, më dha fjalën që nuk do të ketë më testime bërthamore. Megjithatë edhe kjo mbetet për të parë, pasi nuk besoj që në fakt edhe në kaluarën Korea e Veriut kur ka pranuar që të ketë pasur inspektime, ka ofruar gjithmonë edhe mund të ofronte pritej po themi impiante, cilat nuk përdoreshin prej vitesh, që ata i kanë dekomisionuar, nuk përdorin më, e thonë ja ku janë sa vjeturina që po i ofrojmë to, shikojni, kontrolloni, ndërkohë që të tjerat janë në punë. Edhe tani në bisedimet e tanishme, Donald Trump ndërpreu papritur, të dy liderët ndërpren papritur samitin, dhe argumentimi për këtë ishte se Kim Jong-un nuk ishte pranuar të shkonte më tej për mbushje pra kërkesat e Shtetet Bashkuara, ishte i gatshëm të shkatronte disa zona bërthamore, po jo ato zona që kërkonin Shtetet e Bashkuara dhe që ishin dhe zonat kryesore, do të thoja, pra do të ishte vetëm një premtim në letër edhe ky, ndërkohë që kërkonte heqje të plotë të sanksioneve ekonomike nga Shtetet e Bashkuara. Nuk kishte asgjë për të nënshkruar, tha Donald Trump, kur njoftoi anullimin e ceremonisë së nënshkrimit të marrëveshjeve, i cili ishte edhe i shumëpritur, ishte një samit 2 ditor dhe njëjtja do të ishte dita më e rëndësishme, megjithatë rezultoi në një ndërprerje të papritur të samitit dhe u pa nervozizmi tek të dy liderët. Donald Trump ishte jo pak i nervozuar, u largua nga vendi. Ndoshta edhe për shkak të problemeve që kishte në vendin e tij. Sa ai ka probleme me Michael Cohen tash, njeriu i tij, i cili ka treguar praktikisht që mënyra se si organizata e tij ka funksionuar ka qenë e ngjashme me një funksionim të një organizate mafioze, kanë quajtur. Në sensin e ku rregullat janë rregulla dhe çunat heshtin dhe nuk flasin dhe besnikëria është. Eksaktësisht. Ai e ka krahasuar, po themi, apo gazetarën në Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë bërë krahasimin si një familje e krimit të organizuar, pothuajse, në rregullat e vet. Edhe pritën deklarata të tjera të tij të forta apo jo, duke dhënë prova madje. Ishte një dëshmi shumë e fortë në fakt, ishte një dëshmi gati siç i mësuar të shohim nëpër filma, kur denoncohen organizatat mafioze, flitej për një president amerikan. Michael Cohen ka qenë njeriu që ka mbyllur shumë çështje për Donald Trumpin, është marrë me çështjen e Rusisë. Ai denoncoi edhe faktin që Donald Trump do ta ndërtonte hotelin në Moskë, të cilën e ka mohuar. Ka mbyllur çështjet me lidhjet e fshehura të Donald Trumpit me modelin e Playboyt dhe një ish pornostare, ka qenë ai që i ka paguar vajza 2 gratë që të heshtin.
ka mbyllur pra shumë gjëra të pista të Donald Trumpit, le të themi. Kishte puna e tij. Ishte puna e tij. Pastruesi i tij. E vërtet, ai tani rrezikon burgun. 3 vjet po. Po, u shpreh i penduar që siç tha, nuk kam dëgjuar ndërgjegjen time dhe kam bërë këto punë pista pra për Donald Trumpin. Ishte një deklaratë shumë e fortë. Donald Trump i reagoi nga Hanoi. Michael Cohen e quajti një racist, një batakçi, një mashtrues, tha fjalët më të rënda për presidentin amerikan. Ishte vërtet një dëshmi shumë e fortë. Edhe Donald Trump sigurisht që do të cënohet shumë. Shqetësuar, edhe ndikuar në fakt mënyrën se si. Duke sikur nuk e kishte. U prononcua ai për këtë. Thoshin që po, kishte kaluar gjithë natën duke parë lajmet, duke parë dëshminë e Michael Cohenit në televizor në Hanoi. Që nuk janë një stuhi në fakt në shtetin e tij dhe kam përshtypjen që do të ketë zhvillime të tjera. Mirë, le të kthehemi pak edhe tek rajoni i Kashmirit, pra një tjetër konflikt që rikthehet midis Pakistanit dhe Indisë. Përse ky rikthim tani? Çfarë ndezi shkëndijën? Në fakt do doja të flisnim për këtë gjë sot. Është një konflikt i largët, do të thoya nga ne, megjithatë është i rëndësishëm. Është i bartur që prej vitit 1947, kur Pakistani dhe India fituan pavarësinë nga Britania e Madhe. Kanë bërë 3 luftra këto dy vende për rajonin e Kashmirit, një rajon i cili fillimisht ishte rajon autonom. Ju la e drejta të zgjidhte se cilit vend do donte t'i bashkohej. Në atë kohë udhëhiqej nga një mbret hindu, i cili zgjodhi të bashkohej me Indinë, duke kërkuar në shkëmbim mbrojtje ushtarake. Kjo u pasua nga konflikti, nga 3 lufta të përgjangshme. Pakistani nuk e pranoi kurrë. India tani ka 45% të territorit të Kashmirit, Pakistani 35%, por është e përfshirë dhe Kina, e cila ka një pjesë të vogël, 20%. Është në mes rajoni i Kashmirit të këtyre 3 fuqive. Do doja të thoja se është një konflikt i rëndësishëm i cili ka shqetësuar jo pak botën për faktin se përfshin 3 fuqi bërthamore. Pakistani, India kanë kapacitet bërthamor, e kanë njoftuar dhe është vërtetuar, ka edhe Kina gjithashtu ka kapacitet bërthamor. Dhe një përballje mes tyre do të ishte tetë e rrezikshme, shumë e rrezikshme. Ka pasur pra luftra, ka pasur nga viti 1989 147.000 të vdekur afërsisht të konfirmuar, megjithatë sipas organizatave numri i të vdekurve është shumë i lartë, ka të zhdukur, të cilët nuk janë gjetur kurrë. Ka pasur konflikte, njerëz janë zhvendosur nga shtëpitë e tyre, sepse bëhet fjalë për 2 komunitete, është lufta pra komuniteti musliman dhe komuniteti hindu, i cili është edhe fetar si konflikt. Është edhe fetar si konflikt. Ka disa linja, është vërtet, edhe historike. Prandaj për shkallëzimi dhe rikthimi i këtij konflikti në qendër të vëmendjes shqetësoi jo pak ndërkombëtarët, pati një ndezje të tensioneve në fillim të javës, kur në mes të muajit shkurt, kur u vran rreth 42 ushtarë indian. Kjo solli pastaj që të kishte një përplasje edhe sulme ajrore midis dy vendeve, udhëzuan dy avion indian, gjithashtu edhe një avion pakistanez, pati pra për shkallëzim të ndjeshëm të tensioneve. Ajo çka dua të them është që konflikti është acaruar dhe situata është përkeqësuar ndjeshëm në udhëheqjen e kryeministit aktual të Indisë, Narendra Modi, i cili ka treguar pra se nuk është as pak i vëmendshëm ndaj konfliktit dhe ka sjell për shkallëzim të situatës. Mirë, do ta ndjekim këtë, do ta bëjmë vëmendjen atje se janë 2 superfuqi bërthamore dhe kjo e bën çështjen të rrezikshme, por shumë shkurt ndalemi edhe pak tek zhvillimet në Brexit. Theresa May u takua në Sharm el Sheikh në një summit atje me zotin Juncker, edhe me liderë të tjerë europian. Po, dhe ku jemi, Rosalba, në loj shahu? Në një lëmsh, do të thoya, në një lëmsh, është një situata që komplikuar se as vetë britanikët nuk po e kuptojnë më, as vetë Theresa May nuk po e kupton më situatën, i ka dalë nga duart. Megjithatë ajo që do doja të theksoja është që Theresa May është tani në një presion shumë të madh edhe nga ligjvënësit në radhët e saj. Deri më tani e kishte përjashtuar mundësinë e zgjatjes së afatit të Brexit, shtyries së afatit pra, e vënë në presion dhe përballë kërcënimeve për një referendum të dytë që tani po bën gjithnjë më reale, Theresa May vendosi të jap mundësi liderëve ligjvënësve të votojnë lidhur me këtë fakt. Është e komplikuar në fakt sepse në datën 12 mars Theresa May njoftoi se do të rivotohet ujdia e saj e rishikuar me Brukselin, e cila në fakt
Nuk është një ujdi e rishikuar, sepse nuk ka asnjë ndryshim të rëndësishëm nga ato që kishin kërkuar ligjvënësit. Megjithatë, Theresa May po e shet si një ujdi të rinegociuar, e cila do të rivotohet në datën 12 mars. Shumë njerëz janë skeptik për këtë. Po, pra. Se si ajo do të mund të kthejë mbrapsht atë rezultat. Nuk do të mund ta kthejë në fakt. Kjo është gati e sigurt. Ligjvënësit mendojnë që do ta refuzojnë sërish ujdin. Atë çfarë loje po luan? Dhe atëherë në qoftë se ujdia do të rrëzohet për herë të dytë, Theresa May ka njoftuar se në datën 13 mars, një ditë më vonë, do të votohet për mundësinë e një Brexit pa marrëveshje. Në qoftë se edhe kjo mundësi pritet që të rrëzohet, sepse nuk e duan britanikët një Brexit pa marrëveshje, është Jeremy Corbyn, lideri i laboristëve, i cili e kundërshton fuqishëm, dhe një ditë më vonë do të votohet për mundësinë e zgjatjes së afat të Brexit. Kjo është skenari më i mundur tashmë, edhe nga 13-14 si data. Po, është kur të votohet. Është skenari më i mundshëm, liderët evropian kanë dhënë sinjale pozitive që mund ta pranojnë këtë fakt, megjithatë Macron ka thënë se do justifikim të fortë pse britanikët kërkojnë që Brexit të shtyhet. Më sa duket vërtet e komplikuar. Shkoj lajmet presidenti Macron, do ta kuptosh pse duhet. Dhe që nëse do të shtyhej, mund të shtyhej me 2 vjet dhe atëherë Britania e Madhe do ta gjente veten në Bashkimin Evropian, edhe tani që janë zgjedhjet e Parlamentit Evropian, do të ishte ngërthyer, pra do të vazhdonte të ishte pjesë edhe për 2 vite të tjera. Ku e kanë futur veten, pak po ta mendosh. Shumë faleminderit. Zalba, faleminderit shumë mirë si për herë. Bota në një javë zotërim me Rosalba Bejdon këtu në A2CNN në Dita Jonë çdo të premte. Tani do të rilidhemi me redaksionin e lajmeve, aty është kolegu ynë Erion Dushi për të na sjell informacione lidhur me gjithçka që duke ndodhur. Të kujtojmë paksa dhe librin që i këshillojmë sot miqve tanë. Atëherë, se nuk e treguam sot. Shumë gjëra duke ndodhur njëkohësisht, por sot kemi Krim dhe ndëshkim nga Fyodor Dostojevski, pra, siç ju treguam më herët. Është përkthyer nga origjinali nga Mukades Mançe, është botuar nga shpjegatuese Fanoli dhe Agim Baçi, kritiku letrar, dhe këtu me ne për të folur për këtë njërin ndër veprat më të rëndësishme të shkrimtarit madh rus. Nuk duhet shumë për të folur dhe për të bindur, kanë përshtypjen lexuesit për ta marrë në duar, sepse gjithsesi ngelet një letërsi shumë e mirë, por gjithsesi ja vlen të flitet e të cilët në vëmendje. Libër me pesh, literalisht. Me pesh, po. Dakor, mirë, kemi Erionin gati në linjë në studion e lajmeve për të marrë të tjera informacione. Atëherë Erion, linja për ty sërish. Faleminderit. Duke u referuar kritikave të deputetëve të Parlamentit Evropian për veprimet e opozitës, siç deputeti i Partisë Demokratike Aldo Bungçi beson se njësoj si në të shkuarën ndërkombëtare do vinte qëndrimi i saj, por për këtë do duhet kohë. Edhe partia tjetër opozitare, Lëvizja Socialiste për Integrim përmes Petrit Vasilit, reagoi ashpër ndaj qëndrimit kundër bojkotit të eurodeputetëve. Të vërtetat janë këto, ne do qëndrojmë për këto të vërteta për vendin tonë që të bëhet antar i Bashkimit Evropian. Është një turbullir dhe i arsim që nuk e dim nga vjen. Vjen nga e njëjta para problematike me të cilën qeveria ka rrëmbyer gjitha pushtetet, apo për arsye të tjera, të cilët sigurisht koha do t'i zbardhë. Prokuroria vendosi ta marrë të pandehur ish-ministrin e Brendshëm Samir Tahiri për 2 akuza, trafik ndërkombëtar droge dhe bashkëpunim me grupin e strukturuar kriminal të abileve. Pasi u njoh me vendimin, Tahiri shpërtheu në akuza kundër prokurorisë që po përdoret siç tha ai nga politika e bërë njësh me krimin. Tahiri, përveç se i pandehur për trafik ndërkombëtar droge, është edhe personën e time dhe për shpërdorim detyre dhe pastrim parash. Surprizë ose jo, ndaj tij nuk është shuar asnjë nga akuzat e ngritura nga prokuroria më 29 prill të vitit 2017. Gripi shënon viktimën e 5 në Shqipëri. Një 36 vjeçare shtatzën me binjake ka humbur jetën së bashku me njërin nga foshnjat. Gruaja nga Levani i Fierit ishte shtruar prej 2 javësh në sanatoriumin të Tiranës për shkak të pneumonisë që shkaktoi AH1N1. Ajo ishte gati 8 muajsh, shtatzën, dhe mjekët thonë se ajo është dashur të ndërhyjnë për lindje të parakoshme. Vdekja e nënës shtatzën dhe një prej foshnjave të saj u bë publike vetëm 3 ditë pas ngjarjes dhe analizave që konfirmuan prekjen nga gripi. Nisi në Tiranë samiti i dytë i diasporës. 67 milion lekë të reja nga fondi rezervi buxhetit të shtetit do të shkojnë për organizimin, mikpritjen dhe aktivitetin 3 ditor të tij. Edhe pse nga samiti i parë nuk u prodhua ndonjë rezultat konkret, në këtë është parashikuar një sesion plenar kuvendues me autoritetet zyrtare vendase dhe më pas pjesëmarrësit do të ndahen në panele ku do të diskutojnë mbi tema si e drejta e votës për emigrantët, zhvillimi ekonomik i qëndrueshëm dhe identiteti shqiptar. Samiti i diasporës mbyllet më 2 mars, ditë kur do të kremtohet edhe 575 vjetori beslidhjes së Lezhës. U mbyll pa marrëveshje takimi mes Donald Trump dhe Kim Jong-un pas mesazheve premtuese në nisje të takimit dyditor. Shtëpia e Bardhë
njoftoi fillimisht se dreka e planifikuar për të njëjtën mes dy udhëheqësve nuk do të zhvillohej. Gjithashtu, konferenca për shtypje e lajmëruar për në orën 16 u zhvillua 2 orë më herët, ku Trump njoftoi se Jong-un kishte kërkuar heqje të plotë sanksioneve ekonomike, por nuk ishte i përgatitur të bënte më shumë për çështjen e denuklearizimit. Trump i zhgënjur tha se të paktën mori premtimin se nuk do të testohen më raketa bërthamore. Ishte gjithçka mbi informacionin. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim bashkë. Faleminderit Erion për informacionin që na dhe, natyrisht do të kemi mundësi të ritakojmë dhe të dëgjojmë sërish së bashku. Faleminderit. Mirë, tani është momenti për të lidhur sërish me motin, me tanjën, por ndërkohë dua të kujtoj që siç tham pak më parë do të flasim për letërsitë mirë, por gjithashtu të bëjmë një analizë të ngjarjeve politike të ndodhura në vend që themi të vërtetën janë me shumicë, sidomos në këtë periudhë nuk mungojnë. Dhe me që jemi te ngjarje politike që të ndodhin në vend, dhe Dorian Kodra këtu me ne për të folur për to. Çfarë ju revolton më shumë? Është pyetja që kemi për ju, po shikoj se ka komente që vinë tani në faqen e Facebookut të A2 CNN. Kevin thotë, më revolton gjendja ku ndodhemi si popull, si dhe kur njerëzit kalojnë kur semafori është ende i kuq. Shumë mirë, jam shumë dakord. Mirë, në rregull, lidhemi sërish me tanjën tani për të marrë një informacion për sa takon kontinentit europian, pra çfarë kemi të reja dhe çfarë informacioni na vjen. Po, Lorën, shkurtimisht për gjithë kontinentin europian, dita e sotme, por edhe fundjavë paraqitet kryesisht të kthjellta, ndërkohë do ketë zona ku do ketë vranësira të shpeshta dhe rreshje dhe të shpërndara në kohë sot dhe gjatë fundjavës, por edhe sipas zonave do të jenë sot ka Franca dhe zona e Alpeve dhe shumë pak do të rreshje të izoluara do të ketë në zonat lindore të kontinentit, ndërkohë dita e shtunë sjell në veri perëndim dhe veri, dita e shtunë, shumë pak do të ketë në pellgun e Egjeut, ndërkohë dita e lehtë paraqitet akoma më e mirë, rreshjet janë vetëm në veri perëndim dhe veri lindje, ndërsa pjesa tjetër kryesisht e kthjellët. Temperaturat në fakt vijojnë të larta për ditën e sotme në zonat jugore dhe juglindore, ka një rënje të temperaturave në veri dhe pjesërisht në zonat qendrore, pikërisht aty ku do të ketë vranësira dhe rreshje. Dita e shtunë mbetet me temperatura të larta në pjesën më të madhe të kontinentit, ka një tërheqje të ajrit të ftohtë verior drejt veriut dhe verilindjes së kontinentit dhe e dila sjell sërish një rritje të temperaturave në pjesën më të madhe të kontinentit evropian, sigurisht që mbeten masa ajrore thuajse të rrethit polar në zonat qendrore dhe shumë pranë zonës së Alpeve. Megjithatë, të gjitha këto vlera termike gjatë ditës së sotme por edhe fundjavës janë më të larta se vlerat tipike të fillim marsit dhe një muaj të mbarë të gjithë shikuesve të A2 CNN. Shumë mirë, shkëlqyshëm. Dakord. Faleminderit Tanja. Tani kemi për të parë pak hartën e trafikut këtu në kryeqytet Zotrin, për të treguar se si është situata në këto momente. Shikojmë me portokalli dhe të kuqe ato zona ku ka më shumë trafik, por e Gjelberta natyrisht na tregon ku ka më shumë lëvizje dhe udhtohet më shpejt. Po të shikoni krahasim me më herët është skuqur e gjithë kjo pjesë, pra le të fillojmë nga lart, është pjesa e ardhjes nga lindja drejt qendrës së qytetit, pra zona e Kino Studios, jo keq, por ka ngadalësim tek zona e spitalit qendror këtu në kryeqytet, pra qendra spitalore universitare Nën Tereza, me ngadalësime atje. Unaza paraqitet jo keq tek rruga Bardyl, ndërsa rruga e Dibrës ka ngadalësime, ndërsa vjen drejt qendrës edhe rruga Ferit Gjajko dhe Asim Vokshi, pra Unaza është e ngadalë. Don Bosco, dalja nga Don Bosco është tepër e ngadalë, ka një semafor atje në fundit cili është dhe një kthes djathtas që bëhet e vështirë në Unaz. Rruga Dritan Hoxha ka ngarkesë në të dyja krahët, edhe rrethrotullimi i Zogut të Zi, por ndërsa shkojmë drejt rrethrotullimi të Shqiponjës, shohim se edhe rruga Teodor Keko, Unaza e re, pra është e ngarkuar, se mos ata që janë duke dalë nga Tirana dhe hyrja e Tiranës i bie pra para se të vish tek rrethrotullimi i Shqiponjës, ndërsa hyn në kryeqytet ka ngadalësim, siç vetë kemi provuar shumë shpesh atje. Edhe tani në këto momente trafiku është solid, pra lëviz fare pak. Ndërkohë, në pjesën e qytetit Studenti, në rrugën e Elbasanit, gjithashtu shohim se ka ngadalësime në këto momente, janë fakultetet aty dhe hyrja e dalja e qytetit, pra hyrja lindore e qytetit gjithashtu e ngadalë ndërsa vjen drejt Unazës. Kaq për tani nga trafiku, siç mund ta shihni, është i ngadalë edhe këtë të premte në kryeqytet. Po tani do të lidhemi me sportin për të marrë vesh më shumë nga Krist Martiro që është aty. Po, do të keni Kristin në linjë. Krist, edhe një herë tjetër përshëndetje.
Përshëndetje sërish të Blenda Olona. Mirë, është dita e madhe e futbollit shqiptar, është dita e derbit. Në fakt do doja dija edhe nga ju, Blenda Olona, se për kë bëni tifo sot, për Tiranën apo për Partizanin? Tirana apo Partizanin? Për Tiranën Lale. Për Tiranën. Po mirë, unë për të qenë. Shoha Olonën me të kuqe, do të thotë gjë sot? Bravo, shumë mirë. Duke qenë se ai është për Tiranën, unë po bëm me Partizanin, kështu që për qenë baraz. Partizanin bësh me Partizanin, mos bëj kohë me Gos Tiranën, çka. Po më edhe Partizani Tiranën. Okej, dakord. Mirë, si do. Forca Partizani, ai na. Mirë, luhet sot sfida e shumë pritur e kategorisë superiore derbi Tirana-Partizani. Në Selman Stërmasi zbresi në fush 2 skuadrat më të titulluara të futbollit shqiptar. Partizani lufton këtë sezon për të fituar kampionatin që mungon prej më shumë se 2 dekadash, ndërsa Tirana ka rigjetur formën dhe optimizmin dhe kërkon të thotë fjalën e saj në derbi. Bardhë dhe blut kanë një rekord negativ dhe nuk arrin të fitojnë një përballje me Partizanin që prej vitit 2014. Interesimi i tifozërive të dyja skuadrave, por jo vetëm, ka qenë i jashtëzakonshëm teksa biletat e ndeshjes janë ezauruar thuajse tërësisht. Partizani duhet të mendoj për titullin e pritur gjatë me trajnerin Gega që nuk e pranon kompromisin të humbas derbin dhe të festoj në fund të sezonit. Nga ana tjetër, suksesi në derbi është kthyer në objektivin e kampionatit, me trajnerin Mema që nuk i kursen deklaratat pikante. Ndjekim fjalën e tyre në konferencat përpara ndeshjes. Pastaj në tërmë të javë, të mendojmë për kampionatin. Para për llogari, po gjithë fokus, gjithë energji të jenë me Tiranën. Pastaj ne do shikojmë rrugën. Ka fituar me ekipet e krehut, pra duke përfshirë që Vlora, Kuksi, Skënderbeu e fundit dhe Partizani kanë ngelur pa u thyrë. Shpresojmë ta thyrë dhe Partizani. Tifozëria e Tiranës ka fituar gjithsesi kundrejt tifozërisë Partizanit, por që ndeshja në fushë ka dalë keq. Kam dëshirë të fitoj derbin. Derbi i kryeqytetit i është besuar një prej arbitrave më të suksesshëm shqiptar. Është Enea Jorgjaj që do të vendosë drejtësinë sot në ndeshjen Tirana-Partizani. Gjyqtari FIFA-s nuk ka gjykuar asnjë takim prej 3 javësh në kategorinë superiore për shkak të një dëmtimi të cilin tashmë ka hedhur pas krahëve. Ndeshja e fundit e Jorgjit në superiore ka qenë barazimi 1-1 mes Teutës dhe Flamurtarit. Së bashku me të në sfidën e sotme do të jenë edhe 2 asistentët, Denis Rexha dhe Nertil Bregasi. Këto ishin zhvillimet sportive dhe për këtë hapësirë ne do të kthehemi pas pak. Shumë faleminderit, Krist. Mirë, shumë mirë. Ndërkohë tani do të shkëputemi dhe të hylëm sërish në shoqërinë e fotove të një dite më parë dhe më pas do të jemi këtu në studio për të folur për politikë dhe për letërsitë mirë.
Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë në ekranin e A2CNN, zotrin tani do të flasim pak për ngjarjet politike të kësaj jave. Dorian Kodra, producent këtu në televizionin ton, është me ne në studio si çdo të premte për t'u dhënë kuptim disa prej ngjarjeve, ndoshta të shikojmë se çfarë pritet të ndodhi që me thënë të drejtën është bërë tepër e vështirë për t'u kuptuar. Për t'u kuptuar, për t'u parashikuar, po të paktën mund të komentohet apo jo Dor, për të parë se çfarë ka, vërtet çfarë po vlon në këtë në politikën tonë, duke nisur natyrisht me bojkotin e parlamentit dhe me djegjen e mandateve dhe pastaj për të ardhur te deklaratat e forta të delegacionit të parlamentit evropian. Si po e shikon këto zhvillimet e kësaj jave, Dor? Që pas asaj proteste të 21 shkurtit, ishte një protestë që ofroi disa pamje që ne jemi mësuar të shohim zakonisht në vende që janë në kaos, në kriza të rënda etj. Unë mendoj që situata ka eskaluar goxha, është përshkallëzuar. Opozita i ka dhënë tashmë formë bojkotit të saj, lënies së mandateve duke dalë në rrugë dhe duke u profilizuar krejtësisht si një forcë apolitike, po them, apo jashtë parlamentare e ekstra politike dhe aksioni i saj tashmë do të vijojë vetëm në këtë formë, vetëm në rrugë. Kjo opozitë me këtë vendim ekstrem që ka marrë, me këtë radikalizim të aksionit të saj, për momentin është në presion goxha të madh nga faktori ndërkombëtar. Kemi dëgjuar dje 7 eurodeputetët me deklarata shumë të forta të tyre. Vazhdimisht gjatë gjithë javës ka pasur reagime të forta nga ambasadat dhe nga organizmat ndërkombëtar. Dhe qeveria duket se është në momentin e saj që po e shijon, po them, këtë situatë, ka në anën e saj faktorin ndërkombëtar, por nga ana tjetër, unë mendoj se jemi në fazën që opozita, që nga momenti që vendosi të radikalizojë aksionin e saj përkundrejt qeverisë, i ka marrë parasysh edhe këtë fazë ku jemi. I jam dakord, i ka marrë parasysh, po si mendon, si duhet ta lexojmë ne këtë pozicionim të ndërkombëtarëve, qëndrim të qeverisë dhe qëndrim të ne kishim Gert Bogdanin këtu në studio ditën e djeshme, ai na thoshte që kjo është për sepse shëndetësia nuk është aty ku duhet, sepse problemet të cilat ekzistojnë dhe do të ekzistojnë edhe kur opozitat të vinë në pushtet. Pyetja është, a ka mjaftueshëm, po themi, bazament opozita për ta vazhduar këtë? Tani që është ekstra, pra është në rrugë 1 dhe në studiot e mediave 2. Veç kësaj? Gjithçka do të varet nga mbështetja që do të ketë opozita në popull. Nuk është një fjalë që më pëlqen shumë, por në elektorat. Masivizimi i protestës. Nëse protestat mund të bëjnë masive edhe popullore. Nëse qytetarët do ta kuptojnë arsyet që e kanë nxjerrë opozitën në rrugë, nëse ajo do t'i bindë edhe njerëzit e zakonshëm që deri dje nuk preferojnë të përfshihen shumë në arsyetimin, logjikën politike etj. Nëse do të arrijë t'i bëjë të kuptojnë që pse ka dalë në rrugë, unë mendoj se opozita do t'ja dalë. Qoftë shkaktoj zgjedhje parakohshme, qoftë qeveri tranzitore, që për mendimin tim janë çështje kohe tashmë. Por komentet e kohëve të fundit, me sa kam vënë re, personalisht mendoj se ka disa lloj grupimesh, të paktën ndër qytetarët. Ka qytetarë që për tac le të them, për tac për të mos lexuar, për të mos dëgjuar, për të mos kuptuar, për të kuptuar si retorik politike çfarë do lloj gjëje që thot opozita ose kryeministri dhe pa reflektuar për atë që thon ato. Dhe këto janë një pjesë goxha e madhe që preferojnë ta dëgjojnë nga një anglez, nga një francez, nga një italian atë që ndodh në Shqipëri. Dhe duke qenë shumicë e tillë, unë mendoj që prandaj edhe zëri faktori ndërkombëtar është kaq i rëndësishëm në Shqipëri. Ka qytetarë që shpenzojnë kohë të arsyetojnë, duke dëgjuar qoftë Edi Ramën, qoftë Lulzim Bashën, duke u interesuar për atë që ndodh pranë lagjes së tyre, në qytetin e tyre, në këtë vend, dhe të arsyetojnë vetë se çfarë po ndodh. Kjo pjesë e dytë për mendimin tim po shtohet dita ditës. Megjithatë, pyetja pikërisht për këtë është, nëse protestat janë, po themi, me gaz rrotësjellës, me zjarre, me hedhje gurësh, me shufra, ku diun, sulme godinash, mendon që kjo pjesa gri, kjo pjesa do të afrohet, bëhet pjesë e asaj, po themi, skene, apo do preferojnë ta shikojnë televizor?
Shqiptarët janë zhgënjur vazhdimisht nga politikanët e tyre. Nuk duhet bëj tani një histori po në 90-ën rrëzuan sistemin komunist, prap një pjesë e komunistëve ishin në pushtet. Në 97-ën rrëzuan Berishën, prap Berisha u bë kryeminist. Rrëzuan socialistët në 2005 me votë e tjera, prap një pjesë e mirë e ish qeverisë e establishmentit vjetër vazhdon të mbetet. Politika do të vazhdojë të zhgënjej. Në gjithë botën politika zhgënjen. Çështja është që nëse vërtet duhet të logjikojmë me trurin ton, apo do të logjikojmë me atë që na thonë ndërkombëtarët, ato që quhen ndërkombëtarët, që në Shqipëri mitizohen kaq shumë. Për mendimin tim gjithnjëherë më shumë në studio televizive, qoftë në mes gazetarëve, qoftë mes politikanëve. Pavarësisht se ne jemi një vend i vogël që shpeshherë nuk vendose fatet e vendit nga vetë politikanë shqiptarë. Zëri ndërkombëtarëve sa vjen e po bëhet më i dobët në Shqipëri, sa vjen e po bëhet më pak vendimtar. Megjithëse në momentet kyçe janë ata që qoftë negociojnë, qoftë vendosin. Dhe që janë përdorur dhe si karta pastaj më pas nga të dyja krahët, ku ka ardhur puna për të për të arsyetuar dhe për të bindur edhe elektoratin e tyre në deklaratat që kanë bërë, janë shfrytzuar deklaratat e ndërkombëtarëve, qoftë majtas e djathtas. Në çdo rast ku janë përdorur si një armë forte, patjetër. Do ta themi. Edhe po. Absolutisht. Kur janë pozitive për ta, të gjithë i shesin si lajmin e mirë nga Bibla. Por kur i ka negative, pastaj hidhen në këtë pjesën tjetër që ata nuk e di, po është interesant. Mirë, megjithatë unë dua të ngelemi pak sa tek kjo tek bojkoti i parlamentit, sepse mbrëm në edicionin e lajmeve ishte vërtet një kronikë shumë e mirë Elona Gjylmit, ku bënte një paralelizëm midis 96-s dhe 2019-s, janë dy herë të paktën ndoshta për arsye të ndryshme, por që ka patur një bojkot në parlament dhe ka qenë vetëm le të themi një palë në karriget e parlamentit. Le të ndjekim këtë vëzhgim shumë interesant që ajo bën dhe rikthehemi këtu në studio. Shqipëria ka një tjetër precedent të një parlamenti një ngjyrësh. Ishte viti 1996 kur pas zgjedhjeve të fituara gati 90% nga demokratët, vetëm 10 socialistë arritën të siguronin mandatin, ndërtoi Ilir Meta, Erion Braçe, Namik Dokle dhe Musa Ulqini. Kuvendi funksionoi për rreth një vit pa opozitë. Unë jam një nga 10 deputetët, pasi u bë marrëveshja, pasi u kryu qeveria e stabilitetit në marsin e 1997-s, atëherë ne u futëm, bëm betimin dhe ne jetëm 6 muaj në parlament derisa Shqipëria bëri procesin e zgjedhjeve të 97-s. Pra ne nuk kemi djeg mandate, ne nuk kemi futur në parlament, sepse nuk e kemi cënuar betimin që bëhet në parlament. Në 96 bëj fjalë për zgjedhje që ndërkombëtarisht nuk u njohon, të dhënuara hapur, të braktisura nga socialistët në ditën e votimit, që nga qendra deri në KQZ, me dhunë nga PD-ja, dhe për këto ne dolëm nga votimi, kështu që vazhdoi me një demonstrat realisht dhunshme dhe pasaj me braktisjen e parlamentit. Si protagonisti kohës, Dritan Sheu pranon ngjashmërinë mes dy situatave, por sërish bën fajtor socialistët. Duke lënë komisionet e votimit në momentin e fundit dhe duke krijuar gjitha të shëgullim gjatë problem të madhe, pasaj duke realizuar atë që realizuan një formë në thonjza revolucionit të armatosur, një agresion të dhunshëm dhe të armatosur, jo të dhunshëm, po të armatosur ndaj institucioneve shqiptare dhe demokracisë shqiptare. Sot ne kemi përsëri një agresion të Partisë Socialiste. Shumë pak nga protagonistët e 96-s kanë arritur të mbijetojnë në politikë, megjithatë edhe pse brezat e politikanëve janë rifreskuar, krizat të tilla të forta nuk kanë qenë të rralla për politikën shqiptare pas rënies së komunizmit. Në fakt në kronikë shumë e mirë dhe vërtet na bën të mendojmë sepse nga ndonjëherë duket sikur ishte pa precedent ky fakt, por ja që Elona Gjylmi na sjell në mend që ka ndodhur edhe në vitin 1996 edhe pse siç thamë për arsye dhe të tjera duhet para ngjarje në kontekst atëherë. Por gjithsesi do t'i rikthehemi prapë ndërkombëtarëve. Po të ngelemi pak tek Partia Demokratike. Patëm e lexuam dhe sot në shtypin e ditës që mund të ndodhë që nëse Rudina Hajdari do të largohet, pra do të refuzojë t'jekjen e mandateve, mund të përjashtohet. Si do lexohet, si do perceptohet kjo tek le të themi tek antarët, tek ata që e duan dhe mbështesin Partinë Demokratike. Flasim natyrisht Rudina Hajdari ka trashëgimi politik. Pikërisht, pra pastaj është edhe emri i teatrit i cili ka dhënë, pra është një lloj simboli, nuk është thjesht një deputet e thjesht për Partinë Demokratike. Nuk mendoj që PD do të donte
përjashtonte Rudin Hajdari. Jam shumë dakord. Kryqëzimi Basha për mendimin tim gjendet mes dy presionesh, le të them. Në njërin anë Rudin Hajdari që nuk e dorëzon mandatin, ka dalë hapur kundër një vendimi ekstrem dhe radikal të Lulzim Bashës. Po kjo Dori, më fal. Po kjo edhe flet, domethënë kjo cenon kauzën e opozitës. Qose një Hajdari nuk është dakord me këtë, pse duhet një elektoratit gri, një jo demokrat, ti bashkohet kur thot një racë puro demokrate, thot jo. Pikërisht për këtë, sepse në anën tjetër të Rudin Hajdarit janë deputet të tjerë që po kanë dorëzuar mandatin dhe në momentin që shohin që një kolege e tyre, pavarësisht simbolikës, pavarësisht mbiemrit, pavarësisht trashëgimisë së saj, kërkojnë që të merren masë, kërkojnë që mendoj që Lulzim Basha gjendet në një situatë të vështirë nëse flitet për këtë temë, por besoj se i do ta kalojë në heshtje këtë gjë. Besoj se do ta shmang, sepse nuk do të zgjedh. Mesa mendoj unë do të ishte zgjidhja më e mirë për të. Ta kalojë sa më shumë në heshtje këtë. Po çfarë do të ndodhi? Do ta përjashtoj? Nuk besoj. Nuk do ta përjashtoj. Nuk besoj. Për mendimin tim. Ti mendon që do ta shmang si situatë? Do ta shmang, do përpiqet ta shmang si situatë, sepse në të vërtetë për mendimin tim, ai duhet të distancohet. Ti kërkoj një Rudin Hajdari e ka bërë zgjedhjen e saj, Lulzim Basha duhet bëjë zgjedhjen e tij. Aq më tepër një lider, ai duhet marrë vendime, duhet zgjedh mes. Po është shumë e vështirë sepse nga njëra ana i thot parlamenti se ekziston, por një deputete e tij është okay që të qëndrojë me ne. Por për hir të simbolikës, besoj do ta shmang vëmendjen nga kjo temë, do ta lërë të kalojë, sepse siç mori masë për Muslim Murrizin, që e përjashtoi tjetër, ashtu do ta kishte bërë edhe për Rudin Hajdarin. Përderisa deri tani nuk e ka bërë këtë gjë. Berisha dje e ka pohuar në televizion te Artur Zhej dhe Gel Bogdani aty ku je ulur ti e tha që dje në mëngjes që ajo do të përjashtohet nga PD-ja. Gjithsesi do të shikojmë. Unë jam skeptik për vete, jam dakord me ty, po. Si shikon pozicionin e do përfundoj? Jo, do të thoya që Rudin Hajdari nuk është problemi më i madh i Lulzim Bashës. Për mendimin tim duket në përpjekje për ta parë të plot panoramën, problemi i Lulzim Bashës është marrëveshja e 17 majit. Në gjithë këtë kaos që ka ngritur opozita, pyetja është përse pas 2 vitesh, përse tani u kujtua Basha, u kujtua opozita, që të ngrej çështjen e vjedhjes votave, kur nuk pati asnjë ankimim në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, kur kishte Ministrinë e Brendshme, kur kishte një marrëveshje me Edi Ramën pas Çadrës. Është e vërtetë që Basha gjatë gjithë kohës ka folur për vjedhjen e zgjedhjeve etj. Është e vërtetë se tani dolën provat në dosjen 339, ka disa muaj, që është e vërtetë, ka disa muaj që kanë dalë këto prova. Megjithatë, fakti që Basha hyri në zgjedhje në një marrëveshje, mori ministrit, mori drejtorit, hyri dhe bëri një fushat për mendimin tim të lodhur, rëndon sot mbi gjithë opozitën. Pyetja është nëse ne si qytetarë që shohim sot që na janë vjedhur votat, a duhet në thonjza ta falim këtë gjë sepse Lulzim Basha bëri marrëveshje me Edi Ramën, a duhet ta pranojmë ne këtë gjë apo jo? Sepse Basha bëri marrëveshje me Ramën. Si shikon pozicionin e Lulzim Bashës në këtë moment, kur duket që i ka të gjithë kundër? Si e shikon? Faktori ndërkombëtar. Ashtu më tepër faktori ndërkombëtar. Në momentin që Basha ka marrë vendimin për që deputetët e Partisë Demokratike të lënë mandatet, një vendim i paprecedent, unë mendoj se ai e ka marrë parasysh dhe presionin e faktorit ndërkombëtar. Jemi në një fazë cilën opozita e ka parashikuar këtë presion, edhe përgjigjet për mendimin tim janë klishe, janë të parashikuara dhe mendoj që shpresa e Lulzim Bashës dhe Monika Kryemadhit është që të vinë zyrtarë të një niveli më të lartë në Shqipëri, që sytë e ndërkombëtarëve të kthehen nga Edi Rama, presioni të kthehet nga qeveria. Kjo nuk po ndodh tani megjithatë me thellimin e krizës, sepse duhet të kemi parasysh që kemi parë edhe zgjedhjet e 30 qershor, zgjedhjet lokale. A ka kuptim që kjo opozitë hyjë në zgjedhje? A ka kuptim që
në këtë situatë, imagjinoni do të Lulzim Bashën që të bëjë fushat për shembull në bashkinë e, nuk e di. Po pra, derisa nuk pranon të rrimë në parlament, vërtet do ishte nonsens. Kjo është një krizë vërtet dhe gjërat kanë filluar të marrin një formë çuditshme, domethënë. Ku ti nuk arrin ta parashikosh dhe rrjedha normale e gjërave, siç ishin zgjedhjet vendore që do vinin qershor, tani më shihen si diçka e papërshtatshme në situatë. Pra kemi një krizë. Kjo është e pa. Pyetja është se çfarë do ndodhi dhe më thuaj. Vini re logjikën e qeverisë, logjikën e mazhorancës, logjikën e Edi Ramës. Asgjë nuk po ndodh. Ato po luajnë bllofin, kanë qenë deklaratat e fundit. Ne do të vazhdojmë normalisht punën. Ju sapo e thatë, është e qartë që ka një krizë. Patjetër. Qeveria vazhdon të shmangë, të mbyllë sytë, të organizojë aktivitete me diasporën, ndërkohë që politika, nëse kjo mund të quhet më politik, për mendimin tim duhet të reflektojë. Duhet kishte reflektuar kohë më parë që të mos ta çonte opozitën deri në këtë pikë. Duhet kishte reflektuar që me dosjen 339 kur doli, nuk duhet kishte kapur prokurorinë e përgjithshme, nuk duhet kishte çuar në këtë pikë hetimet, jo vetëm për dosjen 339, por edhe për çështje tjera. Nëse nuk do të jepte këto armë opozitës, Edi Rama sot do të ishte në pozitë shumë më të mirë. Edi Rama duhet kishte qeverisur më mirë. Dhe me këtë pastaj do të kishte një masë popullore që e përkrah mendimin mes të tjerëve. Pas ka ikur ora. Shumë faleminderit, po shikoj edhe pse u përfshim në këtë bisedë që do të jetë gjithmonë e pranishme në emisionin tonë, sepse duam të diskutojmë temat politikës dhe për që sa më afër edhe realitetit shqiptar. Ne kemi ndërprerje të shkurtër publicitare në këtë moment. Dori, shumë faleminderit për kohën. Dorian Kodra, zotrinja aty CNN, ishte me ne, kthehemi mbas pak. Themi dhe njerë këtu në Dita Jonë në A2 CNN, zotrin tani për të parë diçka nga rrjetet sociale, rëndushi shtu me ne, na tregoj se çfarë është interesante. Do shohim atë që deri tani e njohëm nëpërmjet informacioneve, por anën tjetër atë të nëndeshme, le ta quajmë kështu, se çfarë ndodh dhe çfarë digjet. Sikurse e dini, është kjo përfaqësia e Parlamentit Evropian në Shqipëri. Dje ka pasur deklarata mjaft të ashpra për sa i takon bojkotit të opozitës, zgjedhjeve të lira e të ndershme, gjithashtu edhe qeverisë tranzitore. Dhe në këtë ecurinë dhe vazhdën e këtyre informacioneve që na vijnë nga këto lloj vizitash, thëniesh i dhe lart e poshtë, reagimesh nga palët të respektive, vinë edhe të tjerë nga njerëz që nuk ishin të pranishëm, sikurse është Eduard Kukan, ku nëpërmjet 2 postimeve në rrjetet social Twitter ai shkrua ndër të tjera: jam i shqetësuar për bojkotin e opozitës në Shqipëri. Parlamenti është vendi ku mosmarrveshjet politike duhet të zgjidhen. Shqipëria ka nevojë për përfshirjen e partive dhe përgjegjshmërinë e politikanëve në mënyrë që të përmirësojë jetën e qytetarëve dhe të vendosen dhe të lëvizin përpara në rrugën drejt integrimit evropian. Gjithashtu shkruan: shpresoj që opozita dhe politikanët e saj të angazhohen më shumë në dialog konstruktiv, ai lloj dialogu që do të marrë vend vetëm në institucionet demokratike të vendit Shqipërisë, duke referuar kështu parlamentit për të thënë që bojkoti nuk është i pranueshëm, ne kërkojmë që ju të riktheheni, mos të lindi mandatet dhe të bëni atë për të cilën jeni zgjedhur nga populli me zgjedhje të lira dhe të ndershme. Deri këtu jemi në rregull. Do ecim më tutje Knut Fleckenstein, një ndër përfaqësuesit e këtij delegacioni që ka ardhur në Shqipëri, ka dhënë mendimin e tij, por reagimi i ka ardhur nga Lulzim Basha në lidhje me këtë çështje dhe kritikat e shumta që i vinë opozitës. Nëpërmjet një statusi të gjatë postuar gjatë ditës së dieshme teksa ndodhej në Shkodër, ku ka dhënë gjithashtu edhe një konferencë shtypi për mediat, Lulzim Basha shkrua ndër të tjera se sakrifica jon bëhet që t'i kthejmë vlerat europiane për shqiptarët, që t'hapim rrugën e integrimit drejt Europës, për t'i dhënë kështu përgjigje Eduard Kuka në lidhje me atë rrugtimin e Shqipërisë drejt kësaj lufte të madhe që është bërë gati tani ndër shekuj për të bërë pjesë e Europës. Derën e integrimit e ka mbyllur korrupsioni dhe krimi i organizuar, thotë Basha, me këtë qeveri hajdute. Të gjithë brenda vendit e din këtë dhe të gjithë jashtë vendit po e dëgjojnë këtë. Sikurse Lulzim Basha, me një fjali shumë të shkurtër, është kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, e cila po në rrjetin social Facebook shkruan:
Shqipëria është shtëpia e shqiptarëve, ky është misioni ynë, asnjë hap pas. Më lejoni këtu që të përmend një ndër përgjigjet që kanë marrë dje përfaqësuesit e Parlamentit Evropian nga zonja Kryemadhe, e cila i ka thënë që ne jemi të vendosur tani më me bojkotin tonë dhe asgjë do ta ndryshojë këtë gjë. Shqipëria dhe opozita tani më është e vendosur që këtë hap që ndërmorëm ta çojmë deri në fund. Ne kërkojmë zgjedhje të tjera në mënyrë që shqiptarët të mund të vendosin të lirë për atë që duan të qeverisin. Nëse mund të të pyes Erion, si lexon ti këtë? Shqipëria është shtëpia e shqiptarëve. Është kjo si një, po themi, ka një notë kombëtare, nacionaliste apo patriotike? Duket sikur e vendos domethënë në këtë kontekstin që janë ndërkombëtarët edhe deklaratat e tyre. Po jemi ne shqiptarët për të bërë një, okay, thjesht atë po shihja edhe duhet. Sigurisht që shihni një. Kjo është një linjë e vjetër e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Për vetë faktin, nëse ju kujtohet para se të bëhej presidenti i Republikës, Ilir Meta asokohej kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, teksa merrte pjesë në debate televizive për çështjen e koalicionit me PS, PD edhe gjëra të tilla. Ai shprehi mirë se ne shqiptarët duhet të marrim në dorë fatin e vendit tonë dhe mos lëmë të huajt që të vinë dhe për çdo gjë të japin mendimet e tyre që në shumicën e rasteve, thonte ai, nuk janë dhe të mirë informuar për ato gjërat që ndodhin. Pra, kjo është një linjë vjetër që ndiqet tani më nga Monika Kryemadhi për çështjen se Shqipëria duhet të qeveriset nga shqiptarët dhe nuk duhet të ndërhyjet nga jashtë. Okej. Por do të ecim më tutje. Ka të tjera reagime mbi këtë ngjarje, pasi ishte lajmi i ditës së dieshme dhe u mirëprit keq, u keq mirëprit nga të djathtë. Albana Vokshi, një ndër zërat e politikës shqiptare të Partisë Demokratike, gjithashtu shkruan se shqiptarët po protestojnë se nuk duan qeverisjen nga Elisa Spiropali me kaq shumë pasuri të palishme duke vjedhur shqiptarët. Shqiptarët protestojnë se nuk duan qeverisjen nga Edi Rama, sipas OSBE me një pasuri të palishme 200 milion euro. Kujtojmë se ka mohor atë deklaratë një. Po, por Partia Demokratike nuk do shqitet nga këto deklaratash dhe tani më këto kundër përgjigjet dhe kundra sulmet që shkojnë drejt OSBE-s. Vetëm ka një gjë që gjithçka na kërkohet që të kemi memorie peshku, domethënë që ne të kujtojmë vetëm vitin e fundit dhe të harrojmë gjithçka që ka ndodhur. Megjithatë duket që do të shfrytëzohet çdo detaj ndoshta për të justifikuar pastaj edhe sulmet që patjetër. Dhe ajo e mbyll statusin e saj, shqiptarët nuk janë qytetarë të dorës së dytë. Shqiptarët janë qytetarë evropianë dhe nuk pranojnë asgjë më pak se atë që vendet anëtare të BE u japin qytetarëve të tyre. Shqiptarët janë fantastik. E ku ka më mirë? Ku ka më shqiptarë? Kalojmë tek një tjetër status në rrjetet sociale, pasi vijojnë deklaratat në lidhje me ditën e dieshme, sikurse ju thash Knut Fleckenstein, një ndër përbërësit e këtij delegacioni të ardhur nga Parlamenti Evropian në Shqipëri, nëpërmjet statuseve të ndryshme ka mbajtur të informuar të gjithë ata që ndjekin në rrjetin social Twitter për të thënë që çdo aktivitet, çdo takim që ka bërë gjatë ditës së dieshme, qoftë me krye parlamentarin, qoftë gjithashtu me ambasadën e Bashkimit Evropian në Shqipëri apo edhe me përfaqësues të shoqërisë civile, ai ka qenë sikurse është ky statusi këtu, që jam i lumtur thotë që takoj me delegacionin dhe mundësinë që të takoj nga afër përfaqësuesit e shoqërisë civile, duke përfshirë këtu studentët, median, mjedisin dhe rinin. Jam i frymëzuar nga përkushtimi i tyre dhe roli i Shqipërisë dhe çfarë duhet të forcohet për sa i përket politikës dhe politikbërjes. Por ajo që na intereson në statuset është kjo që është rishpërndar nga Knut Fleckenstein. Kjo foto ku nënshkruan dhe e firmos më mirë atë fakt që ata kanë përsëritur gjatë gjithë ditës së dieshme, Shqipëria është më së gati për të hyrë në Bashkimin Evropian, por thjesht duhen bërë hapat e duhur dhe nuk duhet prishur ky imazh i mirë që tani më është për Shqipërinë. Janë socialdemokrat, për grupi socialdemokrat. Ai është grupi socialdemokrat, por Knut Fleckenstein është ai që e ka ripërsëritur. Ecim më tej, do ndalemi tek të tjera ngjarje dhe zhvillime, sikurse mund ta keni marrë vesh, dje nisi punimet samiti i dytë i diasporës në Shqipëri me një shpenzim prej 67 milion lekësh, ku pritet që nëpërmjet takimeve dhe mini kuvendeve të vogla që do të zhvillohen përgjatë punimeve të tij 3 ditore në Shqipëri, të kemi edhe rezultate konkrete se si mund të përmirësojë qeverisjen Shqipëria për të ardhur më pranë diasporës edhe shqiptarëve që ndodhen jashtë. Nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook, kryetari i bashkisë shkruan: mirë se erdhët në shtëpi, Tirana e stolisur për samitin e diasporës dhe qindra bashkëdhetar që na nderojnë me praninë e tyre. Në lidhje me samitin e diasporës, ka edhe një reagim nga kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, ju kujtoj që në skaletën e përmbajtjes, por edhe fjalimeve të ndryshme që do mbaheshin gjatë këtij samiti, ishte listuar edhe zoti Basha një
konfirmim për mos praninë e tij erdhi orët e vonshme të ditës së dieshme. Nëpërmjet një statusi, zoti Basha shkrua në rrjetin social Twitter, e jashtëzakonshme ndoshta kjo sepse nuk e gjejmë që ai të shkruaj në Twitter. Ju lutem më kaloni pak te Twitter i zotit Basha. Shkruan se ne kemi një borxh të madh diasporës, ndaj nuk mund të pranoj kurrë përdorimin e saj si fasadë nga njeriu që mbushi kampet azil kërkuesve me 300.000 shqiptarë duke i përzënë nga shtëpitë e tyre. Janë nxiu faqen Shqipërisë me kanabisin dhe ja dorëzoi vendin oligarkëve dhe krimit. Shqipëria, thot Basha, ka nevojë etike për ndihmën dhe kontributin e diasporës. Unë dhe Partia Demokratike mirëpresim krah hapur mbështetjen e saj dhe bashkëpunimin e ngushtë të sinqertë për të ndërtuar në Shqipërinë mundësitë, sigurinë, lirinë dhe vlerat që ata gëzojnë në vendet ku jetojnë. Kaq për mediat sociale, kaq për zhvillimet. Pra kemi delegacionin e Parlamentit Evropian reagime të ndryshme, samiti diasporës që nisi punimet të dje dhe do të vazhdojë deri më datën 2 mars. Shumë faleminderit Erion. Faleminderit juve. Gjithë këtë informacion përcjell nga rrjetet sociale. Ne do të lidhemi edhe një herë me redaksin e sportit, zotrin, për takuar atje Krist Martirun, i cili do të na tregojë se çfarë janë të fundit që kanë rëndësi nga sa ka ndodhur në fushat e blerë. Në fund janë parketet, kam përshtypjen, më shumë se sa fushat e blerë. Natyrisht, Kristi është voleybolist, kështu që i takon që të flasë edhe për këto sporte. Por ja kalojmë linjën dhe për të parë se çfarë do të na informojë sot përsëri në këtë linjë të fundit apo jo, Krist? Është vërtet do të shohim një miks ngjarjesh sportive jo vetëm nga futbolli, sikur të mos mjaftonin miliardat e sheikut Mansur tashmë në arkat e Manchester City pritet të zbrazen të tjerë milion. Klubi anglez ka zyrtarizuar bashkëpunimin e ri me gjigantët e veshjeve sportive Puma për 10 vitet e ardhshme. Në total një shumë prej 750 milion eurosh me rreth 75 milion në sezon. Kjo shifër nuk është përfundimtare pasi marrëveshja mund të përfshi edhe bonuse. Shohim tani zhvillimet edhe në basketbollin amerikan. James Harden është një jashtëtoksor i vërtet. Ylli i Houston Rockets nuk njeh limite teksa ka arritur të realizojë plot 58 pikë dhe 10 asist në fitoren e rëndësishme 121-118 ndaj Miami Heat. 29-vjeçari nga Kalifornia shkruan sërish faqet e historisë në NBA, duke barazuar rekordin personal të vendosur përpara 2 muajsh në një ndeshje ndaj New Orleans. Harden udhëheq këtë sezon në Rockets në vendin e 5 në konferencën e Perëndimit. Mirë ishin të gjitha zhvillimet sportive për ditën e sotme. Ne do të shihemi javën që vjen. Mirë, Kris, faleminderit vërtet për gjithçka që sjell në emisionin ton. Urojmë ditë të mbarë dhe punë të mbarë sepse dihet që sportit nuk pushonin në fundjavë gjithsesi. Faleminderit. Mirë, kujtoj pak sa që do të flasim edhe për letërsi, si gjithmonë çdo ditë premte do të jemi me kritikun Agim Baçi për të folur pikërisht për Krimin e dëshkim, librin që ju sugjerojmë për të lexuar në këtë fundjavë. Pas pak do ta kemi atë në studio, por ndërkohë le të marrim dhe të fundit informacionet e fundit me Tanjën për të parë ndoshta më shumë se si parashikohet fundjava, sepse edhe këtë duam ta dimë dhe Tanja do ta bëjë një përmbledhje tani shkurtimisht. Patjetër, në fakt, sa për të kujtuar edhe ne të motit nuk pushojmë kurrë, na vetëm në fundjavë. Patjetër. Atëherë, sot vjen moti kthjellët në gjithë territorin, tham brendësia të lehtë dhe kalimtare në zonat veriore, ndërkohë sonte gjatë natës dhe pjesa e parë ditës së shtunë do të ketë brendësia të dukshme në të gjithë territorin. Kalimtare në zonat e ulta, por më të dukshme në zonat lindore, rrezikohen shira të izoluar dhe shumë të pakët, pra të papërfillshëm do thosha, në zonat lindore, ndërkohë dita e diel, pjesa e parë me kthjellimet e vrenësia bën më të shpeshta gjatë pjesës së dytë. Nuk ka rrezik për rreshje për ditën e diel, vlen të theksohet temperaturat, megjithëse janë lirë si të freskëta, pra vijon orët e natës dhe mëngjesit të jenë të freskëta, edhe pse janë më të larta se sa vlerat tipike të fillim pranverës. Mesdita sot pritet të shënojë në zonat ultërësirës 17-18 gradë Celsius, në zonat veçanta edhe 19 gradë Celsius, ndërkohë në zonat malore kemi maksimume deri në nga 5 në 7, por edhe në 11 gradë Celsius, kryesisht verilindja. Kjo për ditën e sotme fundjava, vijon me një rritje të lehtë e shtuna në mëngjes, e shtuna në mesditë mbetet pak a shumë konstante, një rritje të lehtë sjell e diela si në mëngjes dhe në orët e mesditës, megjithatë presim që maksimumi pra në këto 3 ditë të jetë rreth 19-20 gradë në zonat veçanta, ndërkohë në zonat malore jo më shumë se 11 apo 12 gradë Celsius. Moti do të jetë shumë komod për të gjithë ato që janë bërë plane në fakt për fundjavën. Ky është informacioni që na intereson shumë ta mbi të gjitha. Mirë, faleminderit për gjithçka që sjellën në emisionin tonë. Vërtet faleminderit. Faleminderit Tanja.
Mirë, tani është momenti të rishikojmë edhe një herë ngjarjet e datës së sotme, është 1 Mars. Me sa di unë nuk e di nëse jam e saktë, por 1 Mars është dita e verës për besimtarët ortodoks. Di që tani vjen ato, siç thon Karkosh, ato verorkat, po. Mua më tregonte Etelina Nikola se ka prezent zjarret në Dar Kalamajt, pra hidhen mbi zjarret për të djegur të ligat e dimrit, dhe vjen pra vera. Dhe me sa pam dhe Tanja na e tha që koha dhe moti na e lejon këtë gjë, kështu që me siguri do të jetë një ditë e bukur në Korçë dhe për ata që i festojnë këto festa sigurisht. Por mirë thamë me. Gëzuar atë nga Korça, mirë, në rregull. Por jo vetëm kjo datë në 1 Mars, kjo ngjarje në datën e 1 Marsit, por edhe të tjera ngjarje vijnë pikërisht në kalendarin e ditës dhe më pas do të jemi këtu me Agim Baçin për të folur për Dostojevskin dhe Krim dhe ndëshkim. Rikthehemi. 1565, portugezët themelojnë Rio de Janeiron. Sot, Rio është njëri ndër qytetet më të mëdha të kontinentit, me miliona banor dhe i vizituar çdo ditë nga miliona të tjerë. 1780, Pensilvania bëhet shteti i parë amerikan që heq skllavërinë, vetëm për ata zezak që do të lindnin pas kësaj date. 1872, u themelua Parku Nacional Yellowstone në Shtetet e Bashkuara, i pari park nacional në botë. Edhe sot, Yellowstone mbetet njëri ndër më të bukurit. 1941, trupat gjermane pushtojnë Bullgarinë, po atë ditë Bullgaria bashkohet me fuqitë e boshtit, Gjermani, Itali, Japoni dhe u shpall lufta e leatëve. 1941, Himmler, shefi i policisë SS, inspekton kampin e përqendrimit të Auschwitzit. Himmler ishte përgjegjës për të ashtu quajturën zgjidhje përfundimtare, plan nazist për të vrarë çifutët e Evropës. 1945, presidenti amerikan Roosevelt njofton suksesin e konferencës së Jaltës me udhëheqësin sovjetik Stalin dhe kryeministrin britanik Churchill. 1946, qeveria britanike merr kontrollin e bankës së Anglisë, bankë private që nga krijimi i saj në vitin 1694 nga skocezi William Patterson. 1953, Josef Stalin pëson një goditje në tru dhe bie në koma. Ai vdes 4 ditë më vonë. Njëri prej diktatorëve më të fuqishëm dhe vdekjeprurës në histori, Stalini ishte sondimtari i Bashkimit Sovjetik për një çerek shekulli. Regjimi i tij i terrorit shkaktoi vdekjen dhe vuajtjen e 10 miliona njerëzve, por ai gjithashtu drejtoi ushtrinë sovjetike që luajti rol kyç në mposhtjen e nazizmit. 1954, 4 nacionalistë portorikan hapin zjarr në Kongresin Amerikan duke plagosur 4 anëtar të dhomës së përfaqësuesve. 1961, presidenti Kennedy nënshkruan urdhrin ekzekutiv për krijimin e Korpusit Vullnetar të Paqes. Të nesërmen, presidenti e shpalli vendimin në televizion dhe më 21 shtator të vitit 61, Kongresi e miraton aktin e Korpusit të Paqes për të nxitur paqen dhe miqësinë mes vendeve dhe popujve. Midis viteve 61-2013, mbi 210.000 amerikan ju bashkuan Korpusit të Paqes dhe shërbyen në 139 vende. Mirë, pra këto ishin disa prej ngjarjeve që kanë ndodhur në datën 1 Mars ndër vitin, në kjo datë në histori. Tani jemi këtu në studio bashkë me kritikun letrar Agim Baçi për të folur për Krim dhe ndëshkim nga Fjodor Dostojevski, një vepër e botuar fillimisht në vitin 1866. Gimi, si a del një vepër e botuar në 1866 të sugjerohet për lexim në 2019? Kjo është për të thënë që letësia bashkon në mënyrë të mrekullueshme ato mençuriet të njerëzimit dhe prandaj nuk vdes as Homeri, as Shakespeare, as Dostojevski, as Balzaku, të cilët vërtet nuk kanë jetuar as në kohën tonë, as kohën e internetit, as në kohën e televizionit, por kanë ditur ta zbulojnë njeriu dhe ta ndërtojnë pyetjet e duhura, për të cilat kemi nevojë dhe vazhdojmë kemi nevojë ne. Dhe për kuriozitet, për shembull, është Krimi dhe ndëshkimi është libri, romani i parë i mirëfillt policesk, domethënë me këtë, dhe qytetërisht ndër më të famshmit, domethënë, dhe mbetet i pamposhtur nga pavarësisht thrilleret polices që kanë ardhur shumë më vonë. Kjo ndoshta për një hile shumë interesante të Dostojevskit, sepse duket sikur personazhi hetues aty është Profiri, po në fakt për mua personazh shumë i rëndësishëm është çështja e pendimit.
Aty më shumë se sa zbulon hetuesi, nuk është ai më i rëndësishëm. Për depresionin moral të Raskolnikovit. Raporti i nevojës për pendim. Pra, sepse përmes krimit ndëshkim, është kjo vepër e përkthyer nga Mukaddes Mançi. Po, Mukaddes Mançi vjen nga shtëpia botuese Fanoli, po. Shtëpia botuese Fanoli. Madje në 2018 mos gaboj ka dalë, kështu që është është një libër që sjell në vëmendje një pyetje shumë të rëndësishme, që a arrin dot njeriu është kaq i fuqishëm sa ta mbajë mëkatin brenda. Se kjo është pyetja, pse vret Raskolnikovi dhe pse shkon drejt kësaj pike. Po të kemi parasysh ai ishte një Dostojevski ishte një ortodoks i thekur dhe pothuajse librat e tij, domethënë, e kanë këtë lloj ndjesie dhe këtë krimi ndëshkim e ka thellësisht. Ky raporti për shkute pendimi është shumë i rëndësishëm, do pothuajse gjithë motori i romanit që shpjegon këtë, domethënë, nevoja, pra është krimi që kërkon ndëshkimin. Po cili është promotori për shku nga krimi të ndëshkimit? Për ata që pendimi. Nuk e njohin po pendesa. Në fakt shumë shkurt subjekti është për Raskolnikovi, ky riu Raskolnikov, mendon që të vrasi këtë fajt e gjesh dhe ti marr asaj paratë bashkë me të motrën në mënyrë që ai të ndërtojë për veten një jetë më të mirë. Dhe e kryen atë, por pastaj gjërat e tij dalin jashtë kontrollit. Kemi thënë që është krim modern. Ne duam të marrim tjetër atë që s'kemi dhe duam të kemi për lajmet e ndryshme. Pra ç'parashikim. Frika më e madhe sot e përbotshme është një krim, domethënë për të vrarë tjetrin, për të marrë atë që ka ai dhe ti nuk e ke. Edhe Raskolnikovi është pikërisht ky personazh që ai është një student që ditë mendoj, por vjen nga kjo pika pas gjithë rrethanave që ka rreth, madje është i ndjeshëm mënyra se si komunikon me maman, me motrën, raporti se si për shembull për shkak të keqarjes bie dashuri me sonjën. Por shkon te kjo pika. Pra njeriu është kaq i prishtë, se çfarë mund ta mbajë, domethënë. Pra është pyetja, pse vret Raskolnikovi dhe a është pendimi fuqia më e madhe sot që mund të zbuloj më shumë se çdo hetues në botë. To Dostojevski arrin ti ngrej dhe prandaj edhe ky libër është kaq i fuqishëm, domethënë po thua nuk është nga librat që shumë edhe tek librat e Dostojevskit, nuk është librat që të mban për kënaqësinë e madhe të rrëfimit, po mban për pyetjet e jashtëzakonshme që ka sot njeriu. Raskolnikovi sot është personazh që studiohet në fakultetet psikologjike, sociologjike për shkak të pikpyetjeve të mëdha, domethënieve që ka ky personazh në marrëdhënie me krimin, me pendimin, me botën, domethënë me dëshirat, me atë sepse shumë vetë Raskolnikovi ka shumë përsiatje në raportin e saj. Dhe për shembull ai dyshon që nuk mund ta mbajnë më atë raport krimi, duhet të rrofehet, duhet t'ia tregoj. Po vëllai ka këtë pak, ti bën diçka dhe fut kokën në pus që ta thrasësh, nuk është një legjendë ashtu se mban dot brenda. Megjithatë është interesante edhe fakti që Dostojevski mos gaboj në fillim e ka shkruar në vetpar librin, ndoshta raporti që do të vendoste vetë ai me personazhin kryesor si mendon, dhe pastaj e kaloi në vetën e tretë, e ka rishkruar. Po të kemi parasysh që Dostojevski shumë i ri, domethënë ka shpëtuar edhe nga pushkatimi në Siberi në momentin e fundit. Pra ka prekur shumë. Po të shohim raporti i tij me vdekjen është shumë interesant, sepse duket sikur e ka rrokur atë, e ka prekur, ka qenë. Po ajo që është madhështore te Dostojevski është që ai kur nuk është qarë për fatin e tij, domethënë për atë që e ka gjetur, po ka gjetur fuqinë e jashtëzakonshme me lexuar njeriu pikërisht në to rrethana, dhe prandaj vjen një pasuri e jashtëzakonshme. Unë them shpesh që Dostojevski nuk është letësi, është predikim, është më lart se sa letësia. Ndoshta ky është më fal Kim që të më pres, sepse për të kthyer edhe pyetjes së parë që bëri Blendi që si ka mundësi që një libër i tillë i rikthehet edhe tani do ribotohet edhe në 2019, por do të thënë që janë 25 filma që janë zhvilluar pikërisht me këtë subjekt dhe shumë interesante. I vetmi që ndër ata që kanë bërë përshtypje që nuk e ka sjellë në ekran është dhe Hitchcock, i cili ka thënë që në romanin e Dostojevskit ka kaq shumë fjalë dhe secila prej tyre ka një funksion. Ti zvendçosh ato me gjuhën e kinemas, do të duhet të bëj një film 6 apo 10 orë. Në të kundërt nuk do të ishte një punë e mirë. Kam përshtypjen që është kurrizim. Sepse do të humbiste shumë nga thelbi i librit. Domethënë sepse Dostojevski e ka mundur Hitchcockun, e ka lënë të lexojë letësi, nuk e ka çuar deri te filmi. Por ka për shembull nga librat e Dostojevskit, Ne të bardha dhe Kumarxhiu janë bërë filma, po pjesa tjetër
ai e ka fuqinë të rrëfimi. Fuqinë të rrëfimit. Edhe do të thosha nuk do të bëj sot me filmat që kërkohen sot nën 2 orë, ky libër s'ka shanse që të. Është tjetër gjë, është kënaqësia kur e lexon dhe duke shpjeguar. Ose do jetë një punë dobët, po thjesht. Është fat i madh të kemi një shkrimtar të tillë, domethënë, edhe fatmirësisht është përkthyer gjithë në shqip për shkak se një pjesë e mirë përkthyesve ka patur lidhje me rusishtën. Është vërtet. Edhe kanë për përkthime të mira. Po, kemi edhe përkthime të mira, normalisht që kemi përkthime të jashtëzakonshme siç ka përkthyer rusët Mitrush Koteli që ka hequr civikimin, kujdo me thënë që shqipja nuk ta lejon të thuash gjërat, domethënë se aty janë thënë gjithë gjërat, s'mungon asgjë. Por Dostojevski them që mbetet nga ato shkrimtarë që do vazhdojë të lexohet, të lexohet, por shkak thash sepse ai arrin të çojë drejt nevojës për të shqyrtuar, për të konsideruar, për të marrë përsipër për të pyetje vetes tënde, ore, çfarë më bën mua të ndëruam nga një krim? Jam dhe unë jam imunizuar nga ideja se mund bëj keq, mund bëj krim. Kam përshtypjen përgjigjja në libër është jo, sepse Rodion Romanovich Raskolnikovi nuk kishte një djalë keq. Dhe prandaj kjo është diçka që kjo është frika, sepse ai thotë që mos thuaj që jo, se Raskolnikovi nuk ishte kriminal kur e bëri këtë. Pra nuk jam imun, këtë po thosha, nuk jemi imun. Mirë, i dham pak a shumë arsyet pse duhet lexuar ky libër që besoj që nuk ka nevojë dhe për shumë fjalë sepse mjafton thuash është libri i Dostojevskit dhe është një arsye më shumë për ta shfletuar dhe për ta lexuar, ndoshta jo gjithë fundjavën, po pse jo, edhe për ta mbajtur në duar. Normalisht ne bashkë me Blenin ishim në dyzim me vëllezërit Karamazov, fakt, po flasësh për Alioshën dhe për mund ta sjellim një moment tjetër. Mirë, vërtet falenderojmë që ishe me ne sot, çdo të premte je i dobishëm për programin ton. Faleminderit. Okej, mirë, në rregull, tani jemi në fund të emisionit, si për herë jemi në nxitim me sipër, sepse emisioni shkon gjithmonë për te orarit mundur, do t'ja lëmë linjën Alba Lishanit dhe Vitarit. Mbyllim javën së bashku. Absolutisht, Dita Jonë përfundon këtu, por nuk përfundojnë lajmet, gjatë gjithë ditës sa dy CNN i mbulon ato dhe i sjell për ju. Ne do takohemi bashkë të hënën që vjen. Zotrin, ju lëm dhe ju urojmë një fundjavë të mbarë. Mirupafshim.